Përshëndetje miq, mirë se erdhët në Gota Show. Unë jam Silvi Fort dhe bashk jemi çdo të shtunë në ora 21 në kanalin e YouTube të Gota News. Tema e sotshme si shpesh herë është ndikuar nga ngjarjet e përditshme. Të gjithë ne, të shqetësuar, kemi parë kronika lajmesh për histori abuzimesh me vajza të mitura apo dhunë ndaj bashkëshortes. Reagimi së fundit duket sikur është më i madh se herët e tjera, pavarësisht se krimet e tilla kanë ndodhur edhe në të kaluar. Edhe pse protestat nuk ishin akoma në nivelin e mitingjeve politike, edhe pse dhuna ndaj grave dhe vajzave shqiptare akoma nuk arrin të bëhet temë të enjtën nga emisionet me audiencë të lartë, ama duket sikur brezi i ri po ndërgjegjësohet gjithmonë e më shumë. Arsyeja që flas me ju me anë të monologut është gjithmonë që të eksplorojmë sa më shumë zgjidhjet optimale për çdo lloj problemi në shoqërinë shqiptare. E në këtë rast, problemi është përsëri i komplikuar. E keni parasysh kur bëhesh ndikur njohje me anë të Facebookut? Man? Edhe atje ishte shnuar it's complicated. E dije që në fillim që duhet ta pyesi veten mirë para se ti futesh e këti muhabeti. Rënjët e këti problemi shkojnë thellë. Thellë në të kaluarën e popullit tonë dhe thellë në konsciencën e dhunuesit. Fillojmë nga e kaluara. Në vitet e largëta, kur gruaja Ilire ishte në pozicionet më të larta dhe merrnin vendime për të çuar një mbretëri në luftë, kurse me kalimin e kohës, ato nuk marrin dot më vendime as sa fëmijë të bëjnë. Disa studiues dhe antropologë thonë që pushtimi Osman kishte rolin e tij ose ndoshta një revansh i patriarkatit monoteist kundra matriarkatit politeist në shkallë globale. Shpresoj që ta kesh kapur këtë temat e fundit, po. Se ndoshta disa nuk e din, por gruaja në kohën e fisëve ilire ishte ndryshe. Sipas studiuesit francez Pierre Cabanez, gruaja ilire në shekullin e 6 para erës sonë kishte të drejta të barabarta me burrin. Madje në disa raste ato ishin në krye të një fisi dhe ushtronin detyra të rëndësishme si lirimi i sklevërve. O qimo, do liroj magimin edhe atë tjetrin më, se bolin bajtëm. Aja rofsha. E imaginoni do të një serial në Netflix, si a i vikingve, për një fis i lirë, ku ka në krye një grua të fort dhe të mirë. Do ishte super serial, unë do e shikoja për ditë, për shumë Teuta dhe Agroni, si Ragnar dhe Lagertha. Ha? Unë që ku kam para dhe kam lënë të mjekën, dhe nuk kam hequr më të mjekën e vikingve. Imagino tani kur të vinë mish në shtëpi. Ti thuash gruas, tani shko te dhoma tjetër dhe të hash bukë me gruan e shokut që po vjen ose me gruan e mikut që po vjen në shtëpi. Po do të kesh parasysh edhe ekonominë, se jo të gjithë kanë apartamente me 2 plus 1 apo me 3 plus 1 dhe ata që janë 1 plus 1 do i thonë shkoha në balkon. Ha? E nuk e në balkon ti? E dyta është konsciencia ose në shqip vedia e dhunuesit. Aty do futemi, por me kujdes, si Hansel dhe Gretel që linin thërmia rrugës për të mos haruar rrugën e kthimit. Shumica e studiuesve shpjegojnë se si një fëmijëri e dhunshme mund të prodhoj të rritur të dhunshëm. Ore, shumica e të rinjve sot ka ngrënë druhur, shumica që janë sot të rinjve të rritur, si bie. Se të rinjë që e nga ta, nga 20-30 vjeç ka ngrënë druhur, ka në qënë të veqin. Në më dhënë ka ndalë të dhunshëm. Se ne kishim dhe ca lojra të çuditshme kur ishim të vegjël, që bënim luftë me gura, me pistoleta, me zara, nuk kam lojtë asnjë me zara, po gjithsesi. E mbani mend? Nuk pas ka qenë ide e mirë ndoshta. Por s'kishim internet, as kompjuter, as telefon, dhe ç'a të bënin njerëzit e shkret. Pjesa tjetër është frustrimi seksual. Ndoshta dikur ka qenë më e vështirë për të dalluar, por sot besoj dallohet. E keni parasysh atë shikimin që bën sidomos mosha e tretë dhe prandaj kjo është bërë është ndëruar në problem sot, sepse ata të shkretët nuk kanë as Tinder, as Instagram,
asnjë lloj mjeti ose rrjeti social me të cilin mund të gjuajnë sot ose të shohin kë kanë në afërsinë e tyre. Dhe normalisht mënyra e vetme për të kapur dikë është nëpërmjet fëshëllimave. Dini, e, kush nuk fëshëllej këtu? Ë? Se unë nuk fëshëllej dot. Jepi, jepi. Se unë se di, si bëj. Ah, bravo, ja, jepi, ah, bravo. Normalisht është shumë e rëndë. E shpeshherë, sidomos kur janë duke ecur në rrugë, ajo që i vjen përballë dhe ky që shqyen syt nga këmbët e koka, dhe në momentin kur ata shkëmbehen, ai emocioni që i vjen deri te hunda dhe fillon e shfryn duke bërë zhurma të çuditshme. Na ndihmoni çiksalla, ç'a zhurma bëjnë? Jo, na zhurmë kështu, na, ha? Nice. Mos ta shoh, mos ta. Normalisht ne japim atë mesazhin ton, bëni seks o njerëz, se nuk ka më lezet kështu. E kupton? Edhe po të thaj jo, s'ka gjë. Do të gjesh dikë tjetër që do të thoj po. Dhe sa më shumë seks me konsensus, do ndjeni më mirë dhe besoj do shohim shumë herë më pak raste abuzimesh. Edhe pse un personalisht besoj që këta njerëz e kanë problemin mendor. Nga ana tjetër, edhe shteti duhet të vë dorë te kjo punë. 1, 2 ose 10 shtëpi publike, un prap jam kundër, por skenaristi jonë është pro dhe ka shkruar atje që me shtimin e shtëpive publike do uleshin raste. Por në parim un them që nëse ne si shoqëri arrim ta rivendosim gruan shqiptare në nivelin që ishte 2000 e kusur vjet më parë, do fitojmë shumë të gjithë, burra, gra, të gjithë të këtij kombi. Ky është monologu për sot. Ju falenderoj. Shoj Vox Popin që kemi përgatitur për ju nga stafi i Gota Show-t dhe pastaj do kemi intervistën me të ftuarën, të cilën do flasim për këto probleme të aktualitetit që kemi pasur këto javë. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Tatani dhe mirë se erdhët në një video tjetër nga Gota News. Sot kemi dalë që të pyesim njerëzit, a mendoni se duhet hapen shtëpitë publike këtu në Shqipëri? Dhe nëse hapen, a do ketë ndonjë ndryshim në realitetin shqiptar? Le të shkojmë që ta zbulojmë. Jo. Pse? Sepse më duket shumë imorale. Po, a mendon ti se do ndikonte tek kjo pjesa e uljeve të rasteve të përdunimeve, siç edhe kemi dëgjuar kohët e fundit? Mendoj se kjo ka të bëjë me mentalitetin, kështu që pavarësisht nëse do hapen shtëpitë publike, njerëzit thjesht do shturen më shumë, mendoj unë. Po nuk mendon se nëse do hapen shtëpitë publike, njerëzit do kenë një vend ku të shfryjnë atë mlefin edhe ndoshta nuk do kenë pse të shkojnë të përdunojnë njerëz sa lart e poshtë. Mendoj se kjo ka të bëjë me karakterin e personit, edhe ti mund të ndryshosh sa duash rrethanat, por karakteri nuk e ndryshon dot. Vetëm një person mund ta ndryshojë, kështu që mendoj pavarësisht rrethanave, njerëzit do qëndrojnë po njësoj nëse nuk duan të ndryshojnë. Po, nuk është se kanë një arsye që mos të hapen, po edhe që të hapen nuk është se se nuk është se më intereson, të them të drejtën. Po, hap, jam dakord. Për mendimin tënd. Nuk kam ndonjë opinion, nuk besoj që do ndikohem nga kjo. Okej, okay, a mendon se mungesa e këtyre shtëpive publike ka ndikuar në rritjen e numrit të këtyre rasteve të përdunimeve dhe gjëra të tilla? Jo. S'ka lidhje atë. Nuk ka fare lidhje. Çdo gjë është në mendjen e njerëzve. Varet çfarë zgjedhin ata që të mendojnë. Jo. Pse? Jam kundër këtyre. Pse? Po nuk jemi në atë standard neva, akoma si shoqëri kemi shumë çështje tjera për të zgjedhur përpara. Po, unë mendoj se duhet të hapen. Mm-hmm. Por kur them duhet të hapen, duhet të ketë një kontroll me raporte mjekësore, infektologë, andrologë. Domethënë gjithë kontrollet e nevojshme. Kontrollet e nevojshme për shkak të sëmundjeve të ndryshme që seksualisht të transmetueshme kështu. A mendon se do ndryshonte diçka në realitetin e Shqipërisë dhe të Kosovës pas hapjes së këtyre shtëpive? Jo, nuk do të ndryshonte, thjesht do të kishte një frekuentim të tyre. Tani për ata që nuk e dinë, edhe në periudhën e zogut ka pas shtëpi publike, dihen në shtëpi publike në rrugën e Durrësit. Është edhe një tjetër që nuk po kujtohet. Domethënë nuk kemi një vend që nuk ka pasur. Dihet që edhe në kohën e Ali Pashës gjithashtu haremet e famshme kështu. Po për sa i përket pjesës së përdunimeve që kemi dëgjuar së fundmi, a mendon se do kishte një ulje të rasteve pas hapjes së këtyre shtëpive publike?
Kur thash shprejen kontrolim i veprimtarisë shpive publike, aty në brenda asaj e kisha fjalin edhe për ushtrimin e veprimtarisë, dhe më thënë, seksuale me dëshirë. Natyrisht që... Dhe me personat të moshën e durë. Person, po, edhe të moshës e durë, po. Nuk kam në një mendim dhe se besoj se do kem në njërë një mendim për këtë gjë. Letë tje alle matyre që mendojmë për këtë gjëra. Okej, tani, letë të mendojmë në mënyrë hipotetike. A mendojnë se do ulej numri rasteve të përdunimeve nëse do hapeshin këto lloj shpish? Njerëzit pëlqejnë fri. Kështu që se besoj. Po si adhej falas, ose me dhun, nuk e duan fare. Ishte. Bëjnë qa duan? Jo të bëjnë qa të duan, po nuk e besa se një gjeti do reguloj gjithë mes që është bërë në... Kudo, jo vetëm këtu tek ne. Si me dhënë, ku që ndronë problemi me këto personat që janë këshu? Për mua është problem shëndetësor, është problem e ndorë. Dhe vëthë ndojnë kuruar në një spital të posaqëm për këtë punë. Ja. Pse? Po shumë mendoj unë. A mendon se mungesa e shpive publike ka çuar në rritjen e këtyre rasteve të përdunimeve? Psikologjia e njerëzve, nuk është atje. Njerëzit do të jenë të përgjeshëm, të ndërgjeshëm, dhe do të jenë të arsyeshëm. Absolutisht që ja. Pse? Kjo është mendimi im kaq. A mendon se mungesa e këtyre shpive publike ka çuar në rritjen e numrit të këtyre rasteve të përdunimeve dhe gjëra të tilla? Ja, nuk mendoj, do më thënë që shkjo arsye. Sepse... që është edukimi që në familje, do më thënë që qënë në këtë rast. A mendojnë se hapja këtyre shpive do ndryshon të diçka? Ja. Mendojnë se mentaliteti do jetë kështë është tani. Nuk mendojnë se të jetë në një zgjidhje kushtë e disë qa. Pa, pse? Pse? Mendojnë se ndimon shumë njerëz do më thënë që janë... Frustruar seksualisht. Sigurisht, është një opsion ekstra, le ta kenë, apo kanë qenë se duan të shkojnë. Mendon se hapja e këtyre shpive do të çonte në uljen e rasteve të përdunimeve siç edhe kemi dëgjuar kohë të fundit? Mendoj se po, mendoj që njerëzit që shkojnë tek përdunimi kanë edhe probleme të tjera që s'kan lidhje me këtë, domethënë janë probleme psikologjike. Duhet të këshillohen nëpër psikolog, nëpër gjëra, domethënë flasin të diskutojnë gjërat, sepse nuk është normale as pak situatë. Po që si përfundim, ti mendon se do ishte mirë që të hapsh? Çdo opsion që i jepet ekstra qytetarëve është gjë e mirë, sepse në që se ti hap shtëpi publike, do me thëmë, pasaj mund kesh, mund vendosësh regula, ti kontrolosh më shumë, ndërsa nuk është se nuk ndodhin këto gjëra, ndodhin në forma ilegale, që nxjerrin shumë më shumë lek njerëzit që i organizojnë, edhe nuk ka arsye pse. Dhe të kontrollohet domethënë nga një institucion që merret me këtë punë dhe marrë punë. Më të kontrollohet pse. Të kontrollohet. Zoja e din që edhe në kohën e Zogut këto kanë qenë prezente. Po, po, e di. Ka qenë më mirë atëherë situata apo ka pas gjëra si tani? Ka qenë më lidhur më shumë domethënë që ka të bëjë me fillimet. Kemi qenë ku kemi qenë, e dini më mirë. Edhe ishin të mbyllur. Tashi kohën e zogut atë jo se ka qenë më mirë. Asnjëherë. Por ka qenë më civilizuar, më të hapur, më të hapur. Edhe diçka e fundit, a mendon se hapja e këtyre shpive do të çonte në uljen e numrit të rasteve të përdunimit, siç edhe kemi? Edhe po, edhe jo. Mirë, pra, kjo ishte dhe videoja e sotme, po ju s'ti mendoni, a duhet që të hapen shtëpitë publike këtu në Shqipëri apo jo? Na tregoni aty poshtë në komente. Gjithashtu mos harroni të bëni like dhe subscribe në mënyrë që të merrni njoftimin sa herë që ne hedhim një video të re. Deri herën tjetër, kalofshi mirë. Kemi në studio Jacqueline Lekatari. Si e? Bëj çik, bëj, jemi pak më shumë, pse ja keni ulur zërin, gjithmonë ja ulni zërin. Ora. Uhu. Jacqueline, si e? Mirë, faleminderit i dashur.
është shumë kënaqësi që të kam në studio. Kënaqësia imja. Më tepër, kënaqësi është për të gjitha gocat që janë që punojnë në backstage. Kanë thënë gjithmonë që duhet aftosh Jacqueline-ën. Faleminderit gota. Se janë fanse. Vjen mirë gocat që janë fanse. I dua dhe unë. Kjo është një gjë shumë e mirë. Pjesa tjetër pastaj është histori. Është histori. Se normalisht ne ata themi që apo jo, mos ta themi atë pjesën. Jo. Mos ta themi pjesën që të pritëm pak, po ti nuk erdhe. Nuk është e vërtetë, unë erdha 10 minuta më vonesë. Okej. Okay, kishte trafik. Duaj në fakt 10 minuta, ajsa ne të të shiroheshit nga emocionet, po, e takimit me mua. Ne, po, fix, kjo duhet. Okej, okay, unë them që të futemi direkt në temë që ti mbajmë të ata që të na shkojnë. Mos ti mbajmë në suspans. Në tension, duhet të jenë gjithkohës në tension, duhet të jenë gjithkohës duke marrë informacion nga ne. Okej, okay, atëre, filloj mirë me këtë brezin e ri, si thua. Po. Okej, okay, pyetja e parë që po më duhet të bëj, a është brezi i ri i edukuar rreth marrëdhënieve seksuale? Jo. Pasi të katoj kemi shpresat. Domethënë këtë jo, okay, se edhe unë domethënë kisha. Jo direkt, por jo apo ka edhe ndonjë shpjegim mbrapa? Jo, nuk është fare i edukuar dhe i informuar, keq më vjen ta them. Mhm. Këtë e them me bindje të plotë, se tashmë u bën 4 vite që unë jam në kontakt të vazhdueshëm me ndjekësit të tabus, dhe në shumë hapësira të ndryshme. Po, këtë doja të pyesaj. Domethënë ju keni hapur këtë blogun tabu.al, tash nxjerrim aty poshtë. Dhe ku trajtoni një mori temash rreth seksit gjithmonë? Edukimit seksual. Po, si ju lindi kjo ide dhe pse pikërisht kjo qasje drejt për drejt? Po mbaroj një herë pyetjen e parë. Po mbaroj me atë dhe fillova me këtë pyetje time që fillove direkt të shkëmbë. Siç po të thoja, duke qenë në kontakt të vazhdueshëm me ndjekësit e mi, që janë të moshës 14, 13, 14 vjeç deri 65 vjeç, megjithatë audiencën më të madhe kam te 15-25. Nga pyetjet, kontaktet e vazhdueshme që marë, mënyra se si formulojmë pyetjet te për bazike, më bën të them me bindje të plot, që jo vetëm që nuk kanë informacione, po dhe ato informacione që i kanë të deformuara. Mm-hmm. Shkak, arsyet, faktorët që ndikojnë të kjo, është patjetër shoqëria jonë, që është te për patriarkale, te për embyllur, obskure, po duhet të dish edhe që ata që pyesin janë ata që nuk din, në me thënë, ato sa ata që kanë nevojë për informacion. Jo, pyesin edhe ata që din, dhe me thënë të drejton, unë shpresoja... Shpresoja që mbas 4 vitesh pyetjet të ishin, s'po them më të rafinuara, po pak edhe më të vështira që të më nxisnin edhe mua të bëj kërkime më të shumta ose të studioj më shumë. Mm-hmm. Por vërtitemi gjithmonë tek tematikat e njëjta që janë ejakulimi, virgjëria dhe mungesa ereksionit. Tani nëse ne në shekullin e 21 flasim ende për virgjëri dhe virgjërinë e konsiderojmë ende vlerë, mm-hmm, pra si faktor i cili tregon moralin e një gruaje dhe vlerën e një gruaje, atëherë them që informacionet që ka brezi i ri janë të pakta. Për të dhënë një tjetër shembull. Po jo, mund të jenë shumë, për shembull, unë e kuptoj që, okay, në qytetet kryesore jo, nuk është prop, nuk ka ndryshuar, e kuptoj unë, në qytetet kryesore. Fenomene të shumta dhune në mënyrë të përditshme. Nëse publiku do ishte i edukuar, besojmë që do komunikonte dhe nuk do përdonte gjuhën ose objektifikimin e vajzës dhe gruas. Se ndonjëherë dalim nga realiteti, e kupton, duke jetuar gjithmonë në një zonë urbane dhe duke ndërtuar në kontakt gjithmonë me goca që me vajza dhe me gra. Po pra, dhe kemi dalë nga realiteti, kurse në shumë zona është një shkëlqim i rrallë. Shumë zona periferike, këtë po diskutonim edhe me stafin. Ky problem mund të jetë shumë i madh, për shembull, ajo. Po ja, unë javën e kaluar asnjëherë, për shembull. Unë javën e kaluar i ka nën i vit. Në një vit është një tempull pagan i vetmi që ka ngelur në rajon ku kryenente rituale. Dhe kështu që unë duhet të bëj një editorial për të tempullin që ka lidhje me Zotin Pan, Arkadion, seksualitetin, nisa whatever. Dhe gjatë rrugës për të ikur në një vit, gjatë rrugës për të ikur në një vit, po të tregoj rruga nga Tepelena deri në një vit, po rregullohet tani dhe është ende në kondita skandaloze. Mm-hmm. Kur unë arrita në fshat, fshatarët ishin shumë të lumtur që rruga, që për mua ishte në kondita skandaloze, për ta ishte në kondita perfekte dhe shqyrë që u bë ajo rrugë. Nga Tepelena në derë në një vit, që normalisht është një distancë që mund ta bësh për 10, 12 minuta, 15 minuta, normalisht me makinë, do rreth një orë. Dhe kur shkon në në bashkësinë e Kurvejleshit, që përmbledh shumë fshatra, realisht aty nuk ka asgjë. Ka një kafe e cila mbyllet në ora 12, djemë të fshatit të rinë të gjithë bashkë, vajzat dhe gratë janë një ëndër shumë e largët, dhe kur unë lexoj disa komente ose disa pyetje, a ngelesh ta zënë me masturbimin me jastikun,
dhe para se shkoja atje thoja po këta ku jetojnë që nuk e din këtë gjë, mbas të mërkurës jam plotësisht e vetëdijshme sepse ka kaq pak informacion. Janë shumë të varfër të rinë tanë, nuk kanë ku të studiojnë, ku të lexojnë, nuk kanë pasione, nuk kanë askënd që i nxit, informacioni është i deformuar, seksualiteti është ende tem tabu, e frikshme, e turpshme, e gabuar, dhe është krijuar një lloj ndrydhje shumë e madhe, e cila ndonjëherë shpreh dhe me dhunë edhe verbale edhe fizike, pikërisht për të shtypur pasigurinë që secili nga këto persona ka. Mund të gjejmë. Për të arritur të pyetja jote e dytë. Po. Po, ta shih tash. Po, jepi. Ti më pyete pse unë kam nisur Tabu blogun, apo cila ishte ideja ime fillestare. Në fakt unë kam jetuar në Kosovë 7 vite. Dhe atje shoqëria është edhe më shumë patriarkale se sa ajo shqiptare. Dhe duke pasur kaq shumë tatuazhe, duke qenë kaq kundërtën, unë kisha mendimin e kundërt, më duket se si në Kosovë ishin më të emancipuar, jo? Jo, jo, jo. Dhe në fakt nëse ti mendon që Kosova është emancipuar për shkak të videove që realizojnë këngëtarët e Kosovës, mjafton të dëgjosh tekstet me shumë vëmendje për të kuptuar që ai është një shkëlqim i rrem. Nëse kjo është tjetër histori. Në Kosovë ka lindur ideja ime parë si një lloj rebelimi ndaj kësaj shoqërie tepër maskiliste. Dhe thoja, këta, okay, disa prej tyre nuk duan, po disa prej tyre realisht nuk kanë informacion, askush nuk jau ka dhënë, askush nuk i ka thënë që mund të jenë kështu, po mund të bëjnë edhe shumë më shumë se kaq. Kështu që unë atëherë punoja në një radio dhe bashkëpunoja me Klan Kosovën, nuk e dia mund ta them, po unë thash. Jepi. Dhe dëshira ime parë ka qenë aty që të realizoja një program televiziv. Unë më pas u largova nga Kosova dhe kudo që punoja, sa herë që e propozoja Tabun si program televiziv apo radiofonik, të gjitha pëlqenin si ide, por stepeshin, friksoheshin, ndërsa unë vendosa që Tabun mos ngelte një ëndër në sirtar, po ta realizoja në formën e një blogu, të edhe ndodhi dhe ja ku jam. Super fare. Besoj që e morëm si informacion dhe besoj të gjithë tash do futen të shikojnë çfarë bëhet atje dhe sidomos ajo gjë që isha duke thënë çfarë që ti më ndërpreve. Gjithsesi s'ka gjë, jo, më ndërprit gjithmonë, më duhet pak kështu debate. Okay. Po mua më kanë thënë mos i ndërprit shumë të ftuarit, edhe unë jam, siç e shikon sot, jam bërë pak më i tërhequr. Po doja të thoja për këtë pjesën që gjëja më e keqe që mund t'i bëj, nuk është puna shumë tek për mendimin tim, ose varet pastaj. Vaje mund të jetë për shumë edhe te se shumë njerëz mund ta kenë shumë të rëndësishëm pjesën e seksit. Po unë mendoj që është shumë pjesa tek puna, e kupton? Ka shumë për shembull familje që janë shumë ekstreme pra ndaj fëmijëve të vet, po, do no, s'kan informacion ose qoftë edhe partnerët për shembull edhe nuk i lejojnë të ndjekin atë karrierë që këto vajza për shembull dëshirojnë të ndjekin në jetë. Kupton vetëm sepse thon jo, mos bëj atë gjë, mos puno, për shembull, ezëm marrim një shembull kot në televizion, mos u bëj këngëtare, aktore, prezantuese, etj, etj, sepse tani kjo është profesionet më të dashura. Po, më të dashura, por nuk i bëjnë për shkak sepse dikush vetë i ndërpret, për shkak se thotë që femra do të rinë në shtëpi, e kështu unë mendoj që kjo është dëmi më i madh, që shkatron komplet jetën. Janë të gjitha të lidhura bashkë, nuk mendoj që mund t'i shkompusësh. Okay. Kjo është dëmi më i madh dhe të tjerët janë. Unë mendoj që ky është dëmi më i madh, sepse si jo, sa e punës kur dikon gjë punash. Po, mendon gabim. Nuk e ke argumentuar mirë. Në rregull. Janë të gjitha bashkë. Mungesa informacionit, mungesa e njohurive bazike se çfarë ndodh me trupin tënd. Mungesa informacionit është pjesa e parë, kupton? Domethënë, mes të pjesës së parë. Po, kjo që thua ti është mungesa informacioni përsëri, ndoshta ti e shkruan me epitet tjetër. Por si do të si do shkoj ajo thot të punoj thot atje thot nuk do të punoj thot atë të patriarkatit pra. Po pra, këtë po them unë që domethënë ky është efekti më negativ mendoj unë se pjesa e nuk mendoj, efekti më negativ mendoj që është dhuna dhe ignoranca dhe mungesa e vetdijes. Për shembull pse dikush për shembull që mund të bëjë independente, e zëmë, do bëjë independente, një gocë do bëjë tras gocë se lejohet, tras gocë vetëm femër nuk do ta them. Çupën. Ha, okay. Dhe kjo për shembull do fillonte një punë shumë të mirë, zëmë, ha? Dhe vetëm për shkak se mund të ketë ose partneri është ndrydhur ose familja është ndrydhur, të ndrydhur mendërisht, pra, ha? Dhe nuk e lejojnë që të ketë një karrierë ku ajo do bëj shumë lek në jetë, e ke parasysh do jetë shumë e suksesshme dhe independente. Nuk është shkatrimi i jetës së dikujt kështu ose ta martojnë me zor me dikën, nuk është mendon që është. Po, mendoj që është parë në barmisi kjo martesa. Të kalojmë çikë pjesat më fani, të kalojmë çikë pjesat që jam. Kalojmë, po nga ana tjetër dua të them edhe një diçka, që dua të jetë një mesazh për vajzat dhe për gratë. Shpesh herë në tabu më kërkojnë ndihmë, si t'ia bëj për këtë, si t'ia bëj për atë, të lutem, më ndihmo te kjo. Tani është mirë që secila nga ne
Po? Të luftoj edhe për veten e vet. Pra, njerëzit e fortë luftojnë për veten, ata që janë më të fortë luftojnë për ata që janë më të dobët. Thjesht me fjalë. Por duhet një lloj solidarizimi dhe një lloj linkimi midis vajzave dhe grave dhe të fillojnë të luftojnë. Nuk mundet njëra të luftojë për të gjitha. Kurse që secila të bëj punën e vet. Mesazh, do të jap një mesazh kush kamera, po. Nuk ka nevojë. Unë do t'jam një mesazh, domethënë, t'jap edhe unë një mesazh apo vetëm ti. Dhe do t'jam 3-5. Domethënë, e te misioni yt. Unë mendoj kështu që njerëzit e tjerë shkojnë deri aty ku i lejoni ju, e kupton? Për shembull varet. Është vërtet. Është vërtet domethënë. Po, unë mendoj që në shumë raste është. Shkojnë, pra ata e kontrollojnë, e shtrëngojnë, e dhunojnë. Sepse burri dhe gruaja janë komplementar dhe ti nuk mund të gjykosh vetëm një gjini. Se duke qenë komplementar dhe duke qenë gjithmonë në bashkëpunim, përgjegjësit i kanë të dyja. Djeksit për shembull mund ta shohim kështu. Po janë një martesë, ndahen dy veta, i kujt është faji? Është gjithmonë të dyve. Nuk e kam këtu, nuk e kam të ndarja. E kam te pjesa ku dikush e shpërngon edhe i thotë po kushte. I thot 1 2 3, ti s'do dalësh, do dalësh vetëm kur të them unë, 1, do bësh të, pra okay, ta heqim këtë pjesën në midis mashkullit dhe femrës. Ta vëmë te familja më tepër, që nuk e lejojnë për shembull të ndjekë ëndrat e vet atyre etj. Kam fajtë dyja palët. Ajo fala që është pasive dhe që nuk rebelohet dhe fala që është dhe pala që është tepër aktive dhe që është ignorante. Po, po unë këtë po them, për këtë fjalë palën pasive, po them që ata prindit e vet për shkakun shkojnë deri aty. Po gjykon dy herë atë palën, sepse ajo dhunohet nga prindrit dhe gjykohet edhe nga ty që s'ka forcë mjaftueshëm. Ndërkohë gjykimi duhet të jetë njësoj për të dyja palët. Po ja forcë, po i them reago. Jo, kjo nuk është mënyra e duhur për dhënë forcë. Si duhet japim forcë? Ti nuk mund ta japësh forcën duke nxitur me dhunë. Duhet i bësh të tjerët të besojnë te vetja. Pra ne duhet të merremi më tepër me prindit sesa me. Jo, ne duhet të merremi me të gjithë njëkohësisht, sepse ti problemin e dhunës e ke problem kulturor, ose problemin e patriarkatit e ke problem kulturor, nuk e ke problem social, dhe nuk mund presësh që ndihma apo solidarizimi të vi vetëm nga një burim, duhet vi nga shumë burime. Se po dalim komplet për shkakun nga pyetësori, ëh, po. Çfarë bëjmë? Ti, kjo është gjë, jo thjesht të mbash të pyetësori. Shumë gjë e bukur, jo, shumë gjë e bukur dalim. Për shembull ka shumë njerëz, për shembull që na ankuar në redaksin ton, kanë thënë ore, po tash se dini që kanë ndryshuar, tash po dhunohen meshkuj, po na rrahin gratë tash. Janë raste sporadike. U mua më kanë thënë që ka filluar në mas. Ti e ke të vërtetuar? Nga disa që kam njohur unë, po. Janë raste sporadike. Madje edhe pllëm kështu në sy publik. Imagjino, nuk ka as në publik, për shembull, nuk arrin të bëhen as statistika për dhunën ndaj burrave në Shqipëri. Kërkoni statistikat. 52.6. Kanë krenarit të madhe, nuk thotë që më rref gruaja i, po e rrap, i rrap, i rrap. Nuk flitet. Ka diferencë midis argumentit dhe opinionit. Argument 56.2% e grave në Shqipëri rrihen. Nuk ka statistika për burrat. Më shumë një grua mbi dy, një mbi dy. Po, gjysma e grave. Duhet bërë edhe një për burrat, pra. Me që na kanë shkruar shumë njerëz, jo të me që dola pa nga kjo tema. Ka shumë njerëz që na kanë shkruar tek redaksion. Burrat nuk arrin të bëjnë statistikë. Po për këto thaje ti lutem anonim. Ta nuk do i nxjerrim. Dhunat e burrave ekziston, por dhunat e burrave ekziston midis llojit. Jo, midis llojit, pra burrat që dhunojnë burrat dhe jo për arsye. Jo, gratë me gratë, ku ishte ti pse u na ka shkruar dhe nuk keni statistikë, më vjen keq. Duhet dalin një statistikë. Keni as statistikë. Atëre, jo, ju nuk keni. Ne nuk keni as statistikë. Bashkë jemi bashkë, por në këtë rast ti nuk keni as statistikë. Nuk kam meshkuj femra mos të ndajmë. Ka vajza dhe gra, ka djem dhe burra. Mirë, meshkuj femra, okay, po okay, vajza dhe mos të bëjmë çfarë vajza. Ka vagina dhe penisa, of course që ka. Mirë, okay, po mos të bëjmë kështu që janë vetëm penisat kundra vaginës. Jo, nuk jemi kundra, por në këtë rast ju nuk keni as pjesë statistikës, ne po flasim për dhunën. Po s'është bërë një statistikë për burrat, po mirë. Sepse nuk ekziston si fenomen, prandaj. Nështë se pranojnë më keqë se sa që se pranojnë kamë. Se edhe ka thëma që se pranojnë. Nëse ju me ju rahin, nuk po them që nuk do luftoj për ju, që ju me mos ju rahin më. Por ju duhet të bëjë një pjesë një statistike që ne të fillojmë edhe të lëvizim edhe për ju dhe të solidarizojmë. Mikë që po temë që ka qënë pjesë stafit ton, ka ardhë një ditë me jitë nëzirë. Edhe nuk e tregon të pse. Pasaj më von doli që atyre ju të gjithë bashkarisht duhet të solidarizojeni me djemë të stafit tuaj. Së shpuna aty, ja me i tek person, ka qënë e spuna me neva, se tha nuk je një lartësi me dyre. E shumë dhunë. Ja, bëjmë shaka, bëjmë shaka për të punon me... Se pasaj thonë që ata stafi atyre i rafin gratë, përse duke që më keqë. Atere, ju keni jetuar... Ta këthe, harim që më qilë, ju keni jetuar... Ju tash, dhe të flasë me ti, skuadra e pjëtësorit. Tash, ti ke të flasë me ti? Si të duash. Okay. Ti ke jetuar një pjesë tjetër të në Itali, ta. Një pjesë tjetër në Kosovë, Pastaj erdha këtu. Pastaj erdha këtu. Tira. Po tashi do të bëj dy pyetje këtu. Tashi e para është nga këto informacionet që ke akumuluar në këto vende. A jemi ne shqiptarët
më të ekur, më të etur për seksisat e tjere. Më të etur? Më të etur, sa këto dy shoqëritë të tjera. Nuk jemi më të etur. Jo, nuk mendoj që jemi më të etur për seks. Edhe unë mendoj atë njëjtën gjë. Nuk më duken të etur. Në bazë të... Më duken të etur për asnjë gjë, vetëm për thashë të themë, në fakt, shqiptarë. O, që femi, e, është feministe. Më duken të etur, më duken gjë. Përshaka, okej, okay, super fajn. Tashi, në bazë të, për shembull, në këto tre shtete, si do t'i rendisje në bazë të liris për të bërë seks, pra? Pra liri për të bërë seks... Itali, Shqipëri, Kosovë. Itali, Shqipëri, Kosovë. Of course. Po pse i gjithë stafi çunave thoshte Itali, Kosovë, Shqipëri? Jo, kurse goca thoshin Itali. Në Kosovë ende ka kryet seksi anal në mënyrë që truhet virgjëria, pra është situata është goxha keq. Nga 1-10. Këtë kuptoj mirë sepse është nga mund mos ta ngatrosh, nga 1-10. Nga 1-10. Sa të ndrydhura, pra, do të thënë, nëse kalon rritet, je bën më të ndrydhura, okay? Okej, okay, dieta janë shumë të ndrydhura. Shumë të ndrydhura, njësi pak të ndrydhura. Po pse ka ndrydhura? Ka njerëz që nuk e ngatrojnë. Okej, okay, bëre më. Atë, sa të ndrydhura janë gratë shqiptare për të folur dhe diskutuar rreth seksit? Varet nga mosha. Për shembull, moshën time fillojnë të jenë më pak të ndrydhura. Nga 30 e sipër jam më pak të ndrydhur. Unë jam 38. Po nga 30 e sipër. Sa isha duke i bërë një. Nga 30 e sipër, ti ke më shumë besim në vete, je më e sigurt, ke fuqi e pavarur, ke fuqi ekonomike, pra di çfarë do dhe di çfarë nuk do dhe ke dhe guxim ta thuash. Pra, ndoshta kur je re, je totalisht e pafundësuar, po e ndrydhur, jo, për shumë, gabim. Ato, për shumë, në prezantim, të paktën prezantim me meshkuj, femrat që janë në një farë moshe, nga që e din se çfarë duan meshkuj të din, e kupton? Edhe kur prezantohen, i thonë që bëjnë, do me thënë, din si të, okej, okay, kjo edhe kjo e mrekullirave në njërë kur ajo duhet. Ajo është munges vetëbesimi, sepse ti po e shetë vetën në një farë mënyre, ose po kryon një imazh të ndin për veten, i cili në të vërtetë nuk është ashtu. E disa vajza kanë nga ato të Instagramit, drejt, apo që janë super seksi, asun s'po them që është drejt. U flas fenomenin. Fenomeni po pra, është kështu që to gratë që kanë shkuar 35, 37, 38, 40 e kështu. E dinë ato çfarë duan dhe çfarë nuk duan, nuk kupton. Një vajzë 20 vjeçare, po them dhe diçka tjetër. Vajzat 20 vjeçare të ditës së sotme, nga që është krijuar një lloj hiperseksualizimi vajzave dhe grave dhe duke sikur vetëm atë kërkojmë edhe estetikisht për të parë. Dhe në Instagram i shef seksi të veshura të ngushta dhe po të ngërmosh pak një pjesë mirë e tyre janë edhe të virgjëra. Pra ju gjithmonë ato do të thotë vogla akoma që sa e kanë filluar Instagramin, thjesht kanë marr followersa dhe kanë pra, trup të mirë. Një vajzë që është shpeshherë e promovon veten në një mënyrë tjetër nga se është në të vërtetë, vetëm për të dukur më interesante. Por unë mendoj që deri në moshë 30 vjeçare janë shumë të ndrydhura, kanë shumë të vështirë. Unë shoh unë edhe kur bëj intervista, nëse kam një gazetare përballë, ajo ka turp të më bëj pyetjet. E dalloj nga mënyra se nga pauzat që bën kur bën. Kam turp pyetjet, kam turp ndaj tash. Pak kisha në fillim. Jo, më bëre presion ti pra, që më kishe bërë presion nëpërmjet skenaristit. Po jo, po unë s'dua tash të unë provoj, ti je hëngër presionin. Unë nuk e hëngër presionin. E hëngër, hëngër. Po prit pas, s'kam mbaruar akoma. Tani ka turp. Po s'kam mbaruar akoma, prit. Pastaj këto pyetje jam. Kam 38 vjeç. Nuk dukesh, gjithsesi. Ka eksperjenca. Gjithsesi nuk dukesh. Faleminderit. Mbaj veten mirë. Nëse gjithsesi në kohën tonë ka dalë kjo pjesa që ë duhet që ti lësh se nuk po flasim për fenomenin këtu, ëh, flasim për njerëz që janë ca nivele pak më lart dhe që i lën femrat që të bëjnë sikur e drejtojnë gjendjen, pra aty gjendje e drejtojnë situatën. Kjo është një tjetër mungesë vetëbesimi shumë e madhe. Jo, është teknik. Ti po mundohesh të mos vlerësosh mbasi sa po provova atë që thash unë. Po është teknik. Po jo ti mos vlerësove mua ke turp ti the, e kupton? Pastaj vaj unë thash po të them që është teknik. Ke pak turp. Kam turp staf. E, kam... kam turp? Aha. Duket që kam turp. Sa mirë që më keni vënë çik me kap që mos duket që jam skuqur. Atëre, vazhdoj me këtë. Nga 1-10 e tham këtë? Jo, pra nuk e tham, se ti mbaroi pyetja. Nga 1-10, sa të ndrydhura janë gratë shqiptare për të folur dhe diskutuar edhe seksin? Po e tham, e tham, 8, po e lë, 8. 8, do më dhe, në është gati afër maksimumit. Do më dhe, ta kuptoj e publikët, po e kuptoj mi, po se kuptoj s'ka. Çfarë këshilla do japim çifteve të reja, se kjo është shumë e rëndësishme, ha? Jo çifteve të reja se ta nuk e kuptojnë shumë mirë. Jo çifteve të reja, çifteve të vjetra, çifteve të vjetra. Po. Pra, ata që kanë vite që janë me njëri tjetrin.
që të mos bie në monotoninë e marrëdhënies. Pra, vjen një farë moshë që pasaj bëhet kështu ama se nuk e kupton, nuk bëjnë më seks njerëzit, sepse ka kaluar shumë kohë që bëjnë seks. Është kjo teoria që shqiptarët në krijojnë hapësirë midis njëri tjetrit. Në jargonin e tyre për shembull e quajnë prap fasule dohaj. E ke parasysh? Të krijojnë hapësirë midis njëri tjetrit. Hapësirë? Po. Seriozisht? Sa mund të e thotë një nga terapeutet më të rëndësishme në botë për momentin, ajo sapo e ka bërë një libër. Edhe libri trajton pikërisht këtë çështje. Pra, në çiftet të cilat kanë shumë vite që janë bashku, çiftet ndryshojnë dhe ku kanë krijuar shumë afeksion me njëri tjetrin dhe ka vdekur pasioni. Çfarë të bëjmë që të rizbulojmë pasionin, se tani është bërë në mod divorci. Po. Pra, ndonjëherë kur ti nuk divorcohesh mbasi 30-40 vitesh, ndoshta edhe kur partneri të ka tradhtuar ose kur ka humbur ajo shkëndija midis jush, ne shkojmë direkt te drejt divorci, ndërkohë që ndoshta është më e vështirë të rikuperojmë marrëdhënien tonë. Dhe ajo këshillon që është mirë që ne të fillojmë të marrim një distancë nga njëri tjetri, ndoshta edhe të flejmë në dhoma të ndara. Po të bëjmë seks me partnerë të tjerë? Edhe këtë e këshillon ajo. Kështu nuk duket serioz. Tradhtia. Pra ata dëgjojnë mirë shpirtin ato çiftet shqiptare. Kur ju tradhton partneri ose partneria është për të mirën tuaj. Atëre, jo, nuk thash këtë. Thash që tradhtia ne. Jo, për të mirë, ata që kanë arritur, pra kanë kaluar ca vite. Tradhtia në bazë. Jo tradhti, më fal, jo tradhti, domethënë thjesht që ka bërë seks me dikë tjetër. Pabesi. Për ta quajtur më but, me që tradhti tingullon rënd. Është, nuk e di a është lajmi vërtet. Po, Kylie, po tash ti më the që më ndërhyj dhe më do të ndërhyj. Është kjo Kylie Cuomo, është një ndër pasion të Big Bang Theory, ka pasion stari Big Bang Theory, ka një 60 milion followers në Instagram, dhe thot që me burrin e vet ka një marrëdhënie të hapur, të paktën në weekend. Kjo është çift tjetër. Kjo është marrëdhënie e hapur, tjetër. Pra, ata vendosin që në weekend, thon, shikoj, ti vazhdo, mund të vazhdoj këtej, dhe kthehemi të hënën. Dhe fillojmë prapë dhe marrëdhënia tyre është shumë e fortë. Thotë kudo që ka dalë, thotë marrëdhënia tash jonja është shumë e fortë. Çka? Kjo është tjetër lloj marrëdhënie, më lër të mbaroj ato që isha duke thënë. Po ta thuash kështu, domethënë që ta kupton. Atëherë, tradhtia në bazë të mos i futemi tradhtis. Ti futemi kësaj pjesës që i kap monotonia. Ja, i kap monotonia dhe thon që duke kapur monotonia tradhtojnë nga mërzia. Sepse humbet shkëmbdia. Po çasu. E bëra edhe me rim. Super rim, pra. Atere. Nga monotonia humbet prit edhe njëra, se ishte shumë e bukur. Atëre, nga monotonia fillon mërzia dhe humbet shkëmbdia. Ju pëlqen? Është super fare. Bravo. Të çaroj një herë. Çka kanë bërë big up shpejt. Ne hapet çik zëri. Kush ka ulur zërin atje? Audio. S'ka gjë se janë në montazh ti, s'ka gjë. Okej, do të çaroj edhe një herë atë që isha duke thënë. Po. Kur ne tradhtojmë, ndonjëherë ose pjesën më të madhe të kohës, nuk tradhtojmë se duam të dëmtojmë partnerin tonë. Tradhtojmë se kemi një mungesë dhe duam të mbushim mungesat apo problematikat që ne kemi me veten. Kur një çift ka shumë vite që është bashkë me njëri tjetrin dhe njëri nga të dy tradhton, gjëja e parë që duam të bëjmë është ta dënojmë tjetrin. Nëse duam të rikuperojmë marrëdhënien tonë dhe të gjejmë pasionin, është mirë që të kuptojmë pse kjo ngjarje ka ndodhur. Ishte një nevojë që kishte partneri, pse kishte atë nevojë partneri? Çfarë u bë me atë nevojën e partnerit dhe a mundemi ne të rikuperojmë mbas asaj ngjarje? Pra mos ta vrasim partnerin, pra të fillojmë të kuptojmë pse, si, ç'është. Patjetër, komunikimi është gjëja kryesore. Nuk është që ka rregulla në marrëdhënie, rregulla fikse, o kshu, o ndryshe nuk bëhet. Secili nga ne i vendos vetë rregullat që i përshtaten më së miri në bazë nevojave, kërkesave, të jetës së vet që ka, besimeve që ka. Do me thënë, ideja është që ti thua të fillojnë hap, të bëjnë hapsirë dhe të flejnë në dhoma të ndryshme. Për shumë, njëra nga këto është që të flejnë në dhoma të ndryshme. Një tjetër mënyrë, si të kryojmë hapsirë, nëse jemi në të një të nshpi, mos flasim 3-4 orë me partnerin, mos flit, njëri në një dhomë, tjetëri të dhoma tjetër, në bas një 4 orë është takohuni prapë. Edhe në kohë pandemie, kur ne kemi qënë të detyruar të qëndrojmë me partnerin në një shpi gjatë gjithë kohës, kjo është një ushtrim shumë i mirë për ta duruar partnerin tonë në thonjza, duke parë që na ka ndryshuar komplet ritmi të ditës. Pra të krijosh hapësirë në mënyrë që të marrim malli për partnerin dhe të rizbulosh partnerin e ri. Nëse një çift ka 40 vite që jeton bashkë dhe ti ke dalë në pension. E zëm 10 vjet, ha, se në përgjithësi ata që po dëgjojnë janë ata që kanë një 10 vjet. Po ja e zëm edhe më shumë. Ja e zëm edhe më shumë. Nuk po bëjnë më seks sepse nuk janë më tërhequr nga njëri tjetri. Ja e zëm edhe më shumë.
fëmijët kanë ikur, janë larguar, kanë ndërtuar jetën e tyre, ti ke dalë në pension, i ri, dhe ke 20 vite, 30 vite me gruan tënde, ka ardhur koha që ti të ndryshosh, se ti ke nevoja të tjera. Mos thuaj ti se më duket si po më moral. Personi tjetër ka nevojë të ndryshojë, sepse ka nevoja të tjera, sepse tani nuk do mendoj më për shkollën e fëmijëve, për bukën e fëmijëve, po do mendoj vetëm për veten dhe për gruan, në këtë çift të ri. Edhe pse kanë kaluar 30 vite, është një çift i ri, se kanë ndryshuar nevojat dhe prioritetet. Dhe ky çift i ri ç'a duhet bëj? Duhet të rizbulojë njëri tjetrin dhe nëse i ka ardhur më shumë dos njëri tjetrit, krijoj hapësirë në mënyrë që mos shkojnë deri në divorc. Okay. Nëse duan divorcojnë, le divorcohen ata se. Po thotë Gjunieri. Tashi, për shembull, nga ato që na kanë shkruar ne, na kanë thënë, duhet, kanë thënë që të hynë në role të ndryshme, se përgjithsi ka shkruar për seksin. Pra të hynë në role të ndryshme. Për shembull, mashkulli të bëjë hidraulikun, ajo të bëjë një pastruese brenda shtëpisë, edhe të bëjë sikur takohen. Do më thënë, këto lëra kështu. Je dakord? Nuk je dakord? Po, po, jam dakord. Është shumë nxitëse. Duhet i përdorin. Duhet të përdorin pra edhe lodrat seksuale është mirë. Edhe lodrat seksuale. Dimoj. Iku dy. Tjetër e treta? Kaq. Edhe tham edhe marrëdhënie me partner të tjerë se i bën mirë. Mund shohin edhe filma erotik. Ja sugjeron ti këtë. Patjetër. Ka shumë njerëz që thonë që nuk do e lëja kur partnerin tim të shikonte filma erotik, sepse informacioni. Po pra, po ja ta shikoj atë deri në fund. Sepse thoshte, duke parë film erotik, asaj ajo fillon pasaj krijon ide të gabuara. Për shembull, të trafton, kërkon të bëj treshe, kërkon kështu. Atë pjesën e atyre organeve dihet që ata i fryjnë me. Këto janë absurditete shumë të mëdha. Unë sepse thotë duke parë aty ajo thotë nuk e, të vrati, thua që nuk ka problem fare, le të shikojmë. Tani, nuk e di, dhe më thënë, në shekullin 21 kesh probleme ti, se është ti, unë të jemi lidhur me dikë dhe i dashurim tjetë gjelose, mua më pëlqen Brad Pitti, është absurde, seriosisht. Çdo gjë e tepruar, pra, nëse ne gjithkohë shohim filma porno dhe masturbohemi, of course do na deformohet seksualiteti ynë. Po nëse ne e përdorim atë gjë për të nxitur fantazinë tonë, për të nxitur marrëdhënien me partnerin, nuk ka asnjë gjë të keqe. Dhe nëse partneri është vetëm, nuk është rradhti. Edhe nëse vjen edhe kjo pyetje, a është rradhti nëse partneri i kanë në për i mbajnë në USB sepse po ti mbajnë në laptop ja gjen partneria. Dakor, jam. Po, shumë shumtuar. Pra ti nuk je dakord me këtë, le të shikoj. Nuk jam dakord sa unë, nuk jam lidhur me një qen kufiri, dua të kem një partner. Tashi do kalojmë në një gjë super tashi. Kjo është pjesa që më pëlqen më shumë. Shofim. Atëherë, ishte para shumë kohë. Shikoj, kur qesh je shumë më mirë, po kur bëhesh nervoz apo agresiv, ke frikë apo ç'a? Nuk e di, kur bëhesh nervik e kështu. Ç'a? Jo, e them, e kam fjalën ti dukesh më mirë kur qesh. E po tani unë kam të gjitha ndjenjat dhe të gjitha emocionet. Nuk mund të jem vetëm e qeshur dhe e lumtur. Super fare. Jo, gjithsesi, mirë është, sepse dallohet që kur qesh, ka një ndryshim. Po. Po, më mirë kur, më dhënë, që je dhe kështu, dhe kështu. Pa, dhe dominante, dhe... Apo, po, normalisht njëri hyjë, ka shumë gjyrat, nuk ka vetëm një gjyrë të vetme. Super fun. Unë i shpretë të gjitha gjyrat që kam, i përqen si përqen të tjerëve. Jo, më përqen. Shumë mirë, më vjen mirë, edhe mua më përqen. Ma më përqen shumë. Thank you. Atëre, të futemi tash te kjo pjesë që mua më pëlqen më shumë. A koha më shumë. Tash. Aha. Para 2000 vjetësh, 2000 ca vjetësh, femrat ilire kam pas drejtu, dhe më dhenë, të marim një shembul, se ata që kona dëgjojnë nga andej, për shumë po thonë, ore, na jepni një shembul të këtyre femrave. Bajzave dhe grave? Të femra, po prapë brak dhe grave, e pika stile që ti të mandje. Atë, e vurale. Dhe, se kam jetu shumë vite jashtë, nuk i di këtë fjallet që. Ta shi, kjo te uta, ka pas qenë mbretëria e dytë, lutem stafi që të si. Do me thëmë, që është një nënëzë. Se, po fëtashe për flasë për gjera seriose. Teuta ka pas qenë e dyta, kë ka pas kundështarë, nuk e di. Titi ka pas. Së mbaj mund. Gjithë si, okej, okay, kuperandoni romake. Pra ka qenë mbretëria e dytë me fuqishme në botë, dhe drejtoj nga një femër. Po, Teuta. I lire. Po. Dhe thuet që ka pas qenë në shumë raste edhe matriarkale, fiset. Jo, jo, fiset shqiptare, pra në përgjithësi, ëh, ta marrim përgjithësi sepse ja okay. Shqiptare matriarkale ka qenë në fillim. Po. Dhe dua të të bëj një pyetje pra, që para shumë mijë vitesh deri më sot, mendojnë që femra në fakt ka bërë regres apo progres? Sepse në atë kohë, okay. Mund të marrim, mund të shohim edhe këto filmat që janë në Netflix të vikingëve ku
drejtohen grupe të mëdha vikingësh nga një vikinge femër. Dhe qoftë edhe në Shqipëri mund të ketë pasur ka historitë që cilat janë dokumentuar nga disa studiues francez, ku thonë që është e ka të dokumentuar që një femër ka liruar 40 sklevër në para 600 vite para Krishtit, kishte kontroll të një fisit të madh etj etj. Sot nuk e shohim këtë gjë, nuk e shohim këtë gjë, ka bërë regres, progres gjatë viteve, si mendon se është pyetje çik serioze këtë fare na nxori nga tema kjo? Jo, nuk mendoj që ka të bëjë me regresin apo me progresin. Mendoj që ka të bëjë me mënyrën se si është zhvilluar civilizimi njerëzor, pra etapat e ndryshme që ka pasur civilizimi njerëzor, që kanë bënë jo vetëm me fuqinë e gruas, por edhe me seksualitetin. Mm-hmm. Për shembull, në Romën edhe në Greqinë e lashtë, priftëreshat të cilat zbatonin seksualitetin, apo i që ishin edhe priftëresha dhe punojnë se seksin, nëse mund të them këshu, kishin tempujt e tyre. Mm-hmm. Dhe ishin njerëz tepër të respektuar, edhe në shoqëri, edhe më pas, edhe mm-hmm. në artefakte. Mm-hmm. Pra këshu ka ardhur civilizimi njerëzor, po kjo ka ndodhur për arsye të ndryshme, për arsye biologjike, mm-hmm. sepse gruaja biologjikisht mban fëmijën, dhe 9 muaj nuk mund të dalë të kërkoj ushqim, as të mbroj. Jo, nuk është puna që është me dobët. Me dobët fizikisht. Është ndryshe, jo okay. Me dobët, është ndryshe. Me dobët fizikisht. Është ndryshe, jo me dobët. E ke parë atë filmin e Boratit që thotë është nga Kazakistani, ai, dhe është bërë një film, është super film. Dhe normalisht ai kap me satir këto gjëra. Argument. Si? Është argument. Jo, ai thotë për shkakun që truri i femrave është më i vogël se truri i meshkujve. Po dalë dashë sigur jam kështu. Është vërtet. Unë kam parë shumë femra që janë shumë të zgjuara se sa meshkujt, ëh, ta. Që vajzat e grave nuk është e vërtetë sepse aktiviteti cerebral i vajzave dhe grave është shumë më i lartë se sa i burrave. Po. Dhe në fakt edhe në gjykim, po kam fjalën burrat janë si fizik, nuk mundet do të janë të ndryshëm. Okej. Janë të ndryshëm. Pra gruaja 9 muaj. Çka? Nuk mund do të përballet pra fizikisht me një mashkull. Fizikisht ti nuk mund të lindësh. Dhe kjo na bën ne grave më dhe vajzave jep diçka më shumë. Shumë shumë se sa jo. Sikur më thua ti. Pra, nëse do flasim për fortësi, ese duket sikur. Le ta themi që gratë janë gjinia më e fortë. Ne këtu bëjmë dakord se ne lindim japim jetë. Ka pas shumë gra që janë më kurajoze sa meshkujt. Ta them po, se po të bëj qefin. Ndërsa për sa i përket zhvillimit të civilizimit, ka ardhur kështu sepse gruaja nuk e mbronte dot fëmijën, kështu që duhet të burri që të mbronte, të siguronte të mira. Pra për këtë arsye thua ti që ka bërë kjo, është bërë kështu. Nuk e them unë, është studiuesit edhe shkencëtarët edhe antropologët, arkeologët, nuk është ja them unë. Unë e them sepse kam lexuar nga ata. Okej, do më përgjigjesh pak shkurt për disa pyetje? Patjetër. Okej. Çfarë duhet të bëjmë ne si shoqëri që vërtet të shikojmë rezultate konkrete? Edukojmë, riedukojmë, zbatojmë, monitorojmë. Edukojmë. Okej, okay, mrengo. Me format ndryshme, një nga ato është tabu.al. Si e shikoni rolin e medias në funksion të përmirësimit të situatës? Shumë të rëndësishëm. A mendojnë që po bën punën siç duhet? Jo. Fare. Është vërtet edhe ne është mendojmë. Në kuadrin e politikës se ka nevojë të ndryhet në kodin penal, ëh? Se është bërë si debat për ashpërsimin e këtyre veprave penale. Jo, janë perfekte. Duhet vetëm monitorimi dhe zbatimi. Thjesht monitorimi. Pra ti nuk flet për këtë që ka dalë si debat që ti tre dhim ti varim edhe ti skedojmë. Jo. Nuk do. Skedojmë është gjë tjetër. Pra të ekzistoj një regjistër. Një regjistër. Në mënyrë që të kuptohet se cila është veprimtaria e tyre dhe si lëvizin ata, që është çështje tjetër. Dënimi me vdekje jam absolutisht kundra, varja ato janë gjëra makabre, nuk është mënyra. Po për shkak të dikush vetë të përdhunoj një fëmijë të vogël, edhe po mos ishte i imi ose i ndonjë që e njoh fund, prapë po mendoj ta varin. Është personalisht, është shoqëri. Është faji ynë si shoqëri. Ti nuk e bër asgjë. Në gjithë këtë vit e vara, domethënë iku dhe një dhe shpëtuam. Ne çfarë bëre, çfarë do ndodhi me ata pedofilat e tjerë? Atyre do kem frikë ta bëjnë. Je i sigurt? Ke provat ti për këtë? Unë them që ke studime ti që sigurojnë këtë gjë. Ja ta shpjegoj. Jo. Unë them që nuk do t'i ndaloj sepse ata janë të sëmurë mendorisht. Nuk vlen. Jo, shiko, ta shpjegojmë shumë. Pra unë them që ata janë të sëmurë mendorisht, nuk e di se ç'do bëjnë ata. Shumë mirë, ata janë të sëmurë mendorisht. Pra ata do të shkojnë në institucione specifike dhe të dedikuara për ta. Ndoshta edhe në burg mund të marrin atë lloj terapie, po ata duhet të ndiqen. Do jetë një më pak them unë, e kupton? Se në Shqipëri asa mund të ketë. Po pra një në pak 10%, 10% e popullsisë.
janë statistika, ti duhet të besosh më shumë në statistika. Po kush i ka bërë këto statistika? I ka bërë OSBE-ja, i kanë bërë shoqata civile, i kanë bërë ata që duhet të bëjnë. Janë abuzues me shumë kanë thënë statistika tha. Që merren ofertë nga policia. Të meshkujve janë... ose të fem, edhe të femrave, atë pretendojnë të jenë. Atëherë mos e besoj që janë. Po mos e beso. Mos e beso kërkoje. Janë të frikshme pra, janë të frikshme, prandaj ne dalim protestojmë. Sa herë që ka ndonjë vrasje, sa herë që njëra për nesh nuk. Si ka mundësi që kur ndodh një rast, atëherë fillojnë dalin gjithë rastet e tjera? Po është e vërtetë. Mendoj që e vërtetë se këtë rast u bë. Bën virale. Nuk po flitë, ka un nuk mbaj mend në bën virale marrin nxitje ose marrin zemër shkon, dhe në 3-4 vitet e fundit, shkon 3-4 vitet e fundit nuk është un nuk e se di se mbaj mend të ketë pas ndonjëherë ndonjë gjë kështu për hajde të mbrojmë femrat e tjera. Ka pasur vjet. Doli një rast që mori viral shqyr. Është e vërtetë, kam bërë un, kam ndër të vite që bëj çdo 8 mars. Flas në mars. Flas në mas, flas televizionet kombëtare, flas flas në media. Nuk e ke ndjekur ti, po ka qen. Nuk e ke ndjekur ti personalisht, po ka qen. Okej, pse mos i heqim lëvizjeve sado të vakta, mos ja u heqim meritën. Jo, nuk ja heqim. Lëvizjet e kanë bërë, po populli nuk ka reaguar si këtë rast. Edhe kësaj radhe nuk ka reaguar shumë, se të dalësh me bluzë roz, duke me kartele femrat, nuk më duket reagim. Me që po ma thua këtë gjë, mendon që ishte e dura ato shkrimet për shembull apo ta ngref? A do të më përdhuno? Si mendon? Apo ti nuk do të sulmosh kolegët e tua? Jo, nuk është punë sulmimi. Mua më pëlqen ajo mënyrë e është inovative. Mua më duk si instalacion, me thënë të drejtën, për të provokuar dhe për të tërhequr vëmendjen drejt një tematike. Çka mua nuk më pëlqeu në atë protest, donse un i kisha dhënë si këshill, ishte fakti që nuk kishte kërkesa. Pra, ti shkon e proteston dhe çfarë kërkon? E kam diskutuar shumë herë. Shkon e proteston te sheshi, kujt i drejtohesh ti në shesh? Duhet të kërkosh diçka, pra për shembull siç kanë kërkuar këta që ti tredhim, ti skedojmë edhe ti vrasim. Ato janë kërkesa ose të rrisin penalitetin pak më shumë. Të të bëj një pyetje. Jo të pa proces mendimi nga mbrapa, me thënë të drejtën. Të të bëj një pyetje. Apo mos ta bëjmë të pyetjen. Jo, se është kjo pyetja, për shembull që se kush na ka thënë, një person që bën studime, një nga studime si ti, bën më shumë studime, po. Më shumë studime dhe tha që consent age, si quhet kjo, consent age si përkthehet në shqip? Mosha e si themi, kur ti pranon emiratimit. Emiratimit nga personi, jo nga prindrit. Nga prindrit pranojnë deri mbi 18, më duket për të martuar pasaj është. Kurse consent age është pranimit për të bërë seks. Po. Kurse mbi 16 mund të pranojë edhe vetë personi të martohet. Si bie? 16 është që mund të martohet, deri 14 është për marrëdhënie seksuale. Për marrëdhënie seksuale. Pra 14 është e nënë. Pra një 15 vjeçare mund të bëj me mendjen e vet. Nëse nuk arritur pjekurinë seksuale, e cilëson ligji, pra kjo është thjesht mundësi ta lexosh. Okej. Pra se një 16 vjeçare mund të jetë edhe shumë e pjekur seksualisht, po mund të jetë edhe totalisht e papjekur seksualisht. Pra, gjithsesi do të thonë percentage tan na tha që është 14. Për martesat po thua ti që është 16 vjeç me lek pra nga prindri. Patjetër. Okej. Mbi 18 pastaj bën çfarë doj. Po. Okej. Pra këta do të thonë çfarë nuk do t'i kapi ligji këta që shkojnë me një 15 vjeçare si i bie, sepse është konsentej, ajo thotë që për shembull po unë dash lejen vet. Nëse ka dhënë lejen vet, nëse është mbi 14 vjeç apo 16, po prap kjo do vlerësuar, është çështje tjetër. Ideja qëndron te pushteti. Është shumë interesante, ëh. Gjoje tamam, nuk është interesante. Kështu është shumë interesante ta dim, domethënë. Janë rregulla normale të etikës edhe të edukatës qytetare. Shiko, e gjithë çështja qëndron te pushteti, një model është veshur. Më lër të mos të lutem, më lër ta përfundoj atë që jam duke thënë. Një model është veshur, dakor? Nëse ajo ka zgjedhur vetë të zhvishet ashtu, 16 vjeç, dhe ajo zotëron trupin e vet, ajo nuk shuhet dhunë. Pushteti është tek ajo. Unë kam qejf të dal me këmbët jashtë. Po, se modelet çu fillojnë nga të vogla. Kam qejf, më ashtu dua unë të dal. Nëse ti më detyron mua që unë të vish në një fotografi, patjetër që është abuzim, sepse unë nuk e zgjodha. Ideja është e pushteti. Pa jo që është abuzim edhe po ti je 28 vjeç, edhe 38 vjeç, po detyroj tjetri me pistolet zhvishur. Pedofilia ka disa rregulla të caktuara për të quajtur pedofili. E para punës duhet të ketë një diferencë 5 vjeçare midis personit aktiv dhe personit pasiv. Okej, ja prit këtu ishim, ah, shumë mirë, se tashi na kanë shkruar shumë pyetje. Na kanë thënë, "Ore, un jam 18 vjeç," ka thënë ai. Ajo është 17 vjeçë, sepse nuk e dinim këtë punën e 14-16 vjeçë. 5 vjet diferencë duhet ketë midis personave të paktën. Unë jam thotë 18 vjeçë, ajo është 18 vjeçë. Pra 20 dhe 13 është përsëri pedofili, 18 dhe 17 nuk është.
Po, si mirë, bjede një prit? 5 vite duhet diferencë, duhet këtë pra, po tjetë 22 dhe 17 ajo. Pra të pak të 5 vite diferencë. Unë jam 12 dhe ti e 17 është pedofili. 12 me 7, jo më jam, ka 12 vjeç tash se tash 12 vjeç është pedofili, si ndoshta ta kapësh. Kur je mbi 18 vjeç, of course që nuk është, se je në moshë madhore, dhe aty është një tjetër çështje, pra çiftet që kanë diferencë në moshë. Kur je 19 vjeç quhet pedofili. Dhe për të quajtur pedofili duhet që miri. Për shembull janë ta çunat tash. Personit aktiv dhe pasivit të ketë 5 vite diferencë. Për të gjithë çunat. Dhe duhet që personi që jetë pedofil të ketë të paktën 6 muaj që ka mendime të tilla. Kjo është pedofili, ka rregulla të sakta. Si ishte kjo 6 muaj? Të paktën 6 muaj që ka mendime të tilla, sepse duke qenë patologji, duke qenë sëmundje apo çrregullim psikologjik, ti herë ke herë se ke ndryshon. Për shembull, ky i bie të jetë 23 vjeç. Ajo është 17 vjeçe, nuk lejohet. Kjo është 6 vjet më i madh. Ky domethënë ka qenë në burg. Pra mund edhe po, nëse ajo e akuzon edhe denoncon që ky ka abuzuar me mua, of course. Mos rrezikoni. Po më vjen edhe më parë 28 vjeç. Po që 19-18 mos rrezikoni. Djalë 28 vjeç, çfarë bën me një 18 vjeçare? Se një djalë 28 vjeçar i bie 23, më fal, 23. 23 vjeç, ajo 17. Një djalë 23 vjeçar, çfarë bën me një 17 vjeçare? Çfarë bën? Po ti shikoj se ka 60 vjeç, ka një diferencë në etapa të ndryshme të jetës, të cilat nuk përkojnë. Është ndryshe 25 dhe 30, je aty aty. 17 vjeç, ja akoma adoleshente, 23 ke mbaruar, po bëhesh adult i ri. Super, pra deri në 5 vjet diferencë, okay? Ashtu është me ligj. Po ju sugjeroj mos rrezikoni kot. A kupton se do ani në do skedoni, do ju tretë. Atëre, do të them po pa mundësi shmangë. Tashi, te kjo pjesa... Te cila? E, po, super intervist, për zotin, po del shumë bukur. Po, një një. Edhe mëse prisni këta pjesë, lere. Do ndimon të, a ta bim të pyti, do ndimon të hapja e shtëpive publike në ullin e rasteve të abuzimit? Që ka, mua më vjen shumë keqë, sa e që flitet për abuzim, e vetëmja zgjidhje që ne kemi së shoqëri është hapja shtëpive publike. Jam edhe një herë këtu, pa bërë një statistik, gjelëm duke qënë dakord. Seriozisht, jemi shumë dakord, nuk ka debat në. Duke që ti më kopion mua. Jo, unë nuk e di, ose nuk e ti di. Ti më kopion mua, kundë vërta nuk ka shanse, ndodhi, ti më kopion mua. Unë mendoj që ti po më kopion. Ja. Ose ti për shumë këtë fa, hajtë më se unë dhem diçka dhe ti bje dakord. Po, bjem dakord me këtë. Jo. Po them diçka dhe ti po thua jam dakord me ty. Po unë jam shumë dakord me këtë se nuk e heqim këto, sa ai që është i smur, për shembull mendërisht, ai që është budallap, për shembull. Ne kuptuam që ti më kopjon mua, po unë e pranoj. E mirë, okay, hajt, po e zëm po unë po të kopjoj ti. Shtëpi publike. Unë mendoj që e para punës se ka shumë formula në botë rreth shtëpive publike. Cila formula na përshtatet ne? Si është psikologjia shoqërore e popullit shqiptar? Unë them duhet bërë një studim në këto vende që i kanë shtëpi publike. Jo, duhet bërë një Zvicër, edhe duhet parë, a ka abuzime një llojësi në vendet që ato janë bërë, ne duhet bërë studime këtu në vendin tonë, se ata në Austri në rregull ta sigurojnë nuk e kanë, nuk i kanë problemet tona. Pra, ne duhet bëjmë studime këtu. Prostitucioni ekziston? Po ekziston. Sa i rrezikshëm është, kaq i rrezikshëm. Si ekziston, si shfaqet në motele, hotele, apartamente virtual? Çfarë duhet të bëjmë ne? Sa qarkullon? Çfarë ndonë nga shkurt, shkurt, i lishëm dhe i palishëm? E ndimon apo se ndimon? Unë them që duhet në bërë studime për të kuptuar e ndimon apo se ndimon. Unë mua nuk më pëlqen të spekuloj dhe them po ose jo. Personalisht? Pa pasur fakte, fakte. Mua pëlqen të flas me fakte, jo me opinione. Fakti që në një të drejt ose në një përfundim empirik. Nuk e bëj dot unë atë studim, se nuk e kam unë fuqi. Nuk e parë një studim të dikujt tjetër, se duhet të ketë parë. Nuk jam bërë studime të tilla. Sepse dhe një herë, prostitucioni, seksualiteti, edukata seksuale janë tema tabu. Ne na pëlqen të jemi hipokrit, jemi një shoqëri hipokrite. Ngrejmë zërin vetëm kur na përdhunojnë fëmijët, dhe kur e shohim që ngrejnë zërin edhe tjerët, dhe çfarë bëjmë? Kërkojmë varje, shturje etj etj. Pra ne po nuk nuk ka asnjë gjë vendet që nuk i përballemi, nuk përballemi me problemet në mënyrë serioze. Çfarë duhet të shoqërojë ai njeri? Ai njeri nuk mund të punojë dot më në një kompani. Po nuk mund të punojë dot më në një kompani me 100 njerëz ku ai do sjellë fëmijën e vogël aty në punë, se ka pse mos kyja. Ti nuk e di atë, ti po spekulon, po jep dezinformacion. Ti nuk e fakte. Më fal. Nuk e dhëna. Nuk e analiza, nuk e asgjë. Në një vend. Kjo është opinioni yt. Opinioni yt nuk është fakt. Dhe ne nuk bazohemi mbi. Sa njerëz nuk do e kenë këtë frikë? Do e kenë të gjithë frikën. It doesn't matter. Frika e njerëzve nuk është fakt dhe ne nuk mund të bëjmë politika mbi frikën e njerëzve. Do të vet.
që nuk mbrohen dot. Nuk ka rëndësi. Nice, okay. Politikat nuk bëhen mbi frikat e njerëzve. Ne kemi frikë nga Covidi, por kjo s'do të thonë që do mbyllemi të gjithë në shtëpi tani. Jo, mirë, të kuptoj unë këtë pjesë, po e kam fjalën që po ta marrësh qeto shqeto. Po s'mund ta marrim ashtu, sepse bëhet fjalë për jetën tonë dhe për të ardhmen tonë dhe s'mund të merret kështu. Po dikush që është, do të thënë që nuk ka rëndësi çfarë thotë ai dikush, ka rëndësi e mira e përbashkët. Ai për shembull le të shkatroj jetën këtij tjetrit për gjithë jetën, që do të kemi trauma, po ai për vetë le dalë të vazhdojë jetën. Më mirë ta përballim problemin seriozisht, që nesër pas nesër mos kemi edhe një tjetër, edhe një tjetër, edhe një tjetër, edhe një tjetër. Ja, këtu s'bim dakord. Pra. Unë them që dënim maksimal për këtë. Jo, dënimi maksimal është duhet thjesht zbatuar. Pra po si, se zbatojnë dhe të prasesh ajo muhabeti që thash i parë, është ajo consent age, dela ajo nesër, thot po ja tash unë consent. Ajo nuk ka lidhje consent age këtu në Shqipëri, atë ka në Amerikë, në Shqipëri. Tim okay, pra që ka për Amerikën. A pra unë të pyeta se thash si për kthehet. Jo, jo, në Shqipëri nuk e okay, sistem fare ajo. Atëre, të kalojmë disa pyetje super interesante. Hajde tani. Ta shifroj. A do vinë ndonjëherë ta vitë super interesante kush? Bësh aka. Si kam bërë unë këto, unë ato gjëra që më dalin kështu jashtë kënaqë bëj. Bësh aka, kam. Jo, mamë, këtë tash e grisë, jo, ta grisë deri këtu. Bëj deri këtu, ta grisë shumë. Pastaj të duara. Se do ta grisë te dhe ta grisë te. Okej. Kto goca merrni se edhe çuna merrni se. A do mduan më gocat mbas sa intervistë thua? Atëre, të kalojmë te kjo tjetra. Freudi thoshte që sa e bukur kjo pyetje, Freudi. Kush ka bënë ajo pyetje me Freudin? Freudi thoshte që seksualiteti ynë është forca dhe dobësia jonë. Vërtet. Okej. Okay. Më e madhe. Kur mendon që bëhet forcë dhe kur mendon që bëhet dobësi? Kur kemi informacion dhe e gjejmë veten dhe e pranojmë veten, është forcë shumë e madhe. Kur kemi informacion, po, ti informacion. Unë për shembull një, po është gjë kryesore, informacioni është pushtet. Kur ka nevojë për shembull dikush jo. Që të bëj seks, është i dobët dhe kur nuk ka nevojë, po dikush tjetër ka nevojë të bëj me të, është forcë. I dashur, Freudi ka shpikur psikoanalizën dhe nuk ishte kaq banal që të shikonte vetëm penetrimin. Okej. Okay. Freudi ka hedhur bazat të dëshirën, pra, dëshirën, po flas për penetrimin. Freudi ka hedhur bazat e dëshirën psikoanalizës në shekullin modern. Pra, kur erdhi epoka pra, moderne, ai ka informacion, nuk ka informacion mbi për seksin. Patjetër, sepse ti kur ke informacion, nuk ka informacion është dobësi. Nuk ka informacion, of course, që është dobësi, ke frikë nga tjetri, ke frikën e performancës, ke probleme me ejakulimin para kohe, ke probleme me ereksionin, o bobo, çfarë do të bëj si ti? Mos, mos, ke probleme ti, se duket shumë keq. Jo, nuk thash ke probleme ti, thash ke probleme në përgjithësi. Kan probleme pra, ata që kanë probleme. Pse me të vërtet kanë probleme dhe pyesin? Me të vërtet kam probleme dhe pyesin. Shqiptarët në di që janë qikë më shumë. E di gabim. Mund ta vërtetoj. Nuk duhet të pinë cigare dhe raki? Kjo mund di që ndikon? Edhe cigare bën kesh, nuk bën. Edhe unë kam lënë, do të thënë, kam lënë skapin në raki, po e di që nuk pira, duhet të pira raki të cigare spi, kështu që. Jo, nuk është mirë. Abuzimi nuk janë. Nuk të duhet një lifestyle shumë i mirë. Po jo se cigaret të mbyll qarkullin, venët, enët e gjakut, qarkullimin e gjakut, penisi ka një sfungjer në mes të tij, i cili krijohet ereksioni për shkak të qarkullimit të gjakut, sa më mirë të qarkullojë gjaku, aq më ereksion të mirë dhe të gjatë do keni. Sa më keq të qarkullojë gjaku, aq më të dobët do jeni. Shumë thjesht biologji, prandaj themi informacioni është pushtet. Per fare, po sa u kënaqem. Për Zotin sot po kënaqem shumë. Po. Kënaqem seriozisht, po ndoshta nga ty, ndoshta unë kam nga ty. Nga unë ke thash. Unë kam nga ty. Thash. Pastaj do të tjerët nuk e di, ndoshta të tjerët po japin kështu. Do të tjerët para se të vijë unë donin. E mirë, ata mund të janë kështu. Gënjejnë. Nëjse. Atere. Ta shi. Po. Kalojmë kotë në një... Kjo është pytje kotë i farë. Kjo është pytje kotë. Kjo është pytje... Kjo është pytje më kotë i farë. Më pytje se kjo më kotë dhe më... Ta shi, para ca mi vitesh, njerëzit, pra, gratë dhe burrat, sepse kështu dhe ti përdorim, mos përdor një termin femra, se femra ka edhe qenë femra edhe qenë meshkull. Po e, mos e përdor një shumë. Pra, duhet që ti themi gra ose vajzë. Edhe ose çupa ose çika ose çati. Atëre, para ca mi vjetësh, domethënë, ata ishin të zhveshur, pra nudo. Po. Dhe nuk kishin turp nga njëri tjetri. Ëh? Po. Pse mbas ca mi vjetësh? Sepse nuk kishin vetë dije. Nuk kishin vetë dije, po. Po, njeriu është të zhvilluar gjatë këtyre mira viteve. Kemi kaluar në disa epoka e bronzit, e gurit, paleolitiku. Po çka ka ndikuar? Që është zhvilluar edhe truri i njeriu, edhe marrëdhënia, të zhvilluar çdo gjë. Ëh, pra ka ndryshuar me kulturën, thua ti, po, me ndërrimin. Martesat në fillim bëheshin në grup. Njerëzit martoheshin në grupe, fshatra dhe fshatra. Tani kemi më martesa në grup? Jo, pse? Pritet edhe një herë tash, pra kishin një
fshat. Duhet të lexosh Totem edhe Tabu nga Freudi, i cili të tregon se si kryeshin martesat. Me 200 persona. Meshkuj femra. Mund të ishin edhe më pak se 200 persona, sepse fshatrat nuk ishin siç i njohim, domethënë qytetërimet nuk ishin në kohët fise, e kaluara. Fise, me fise pra, siç njohim neve tani. Ishin të organizuar në mënyrë të ndryshme. Shteti nuk ishte kështu si e njohim ne tani. Qytet shtet ka ardhur shumë vonë. Pra nëse flet për civilizimin prehistorik, njerëzit bënin martesa në grup. Martesa fshati më fshat. Dhe nuk lejoheshin martesat jashtë fshatit, kur u kuptua që kur geni sa më shumë të kishte diferencë. Brenda fshatit thua ti. Sa më shumë të kishte diferencë. Është më mirë. Është më mirë. Atëherë filloi të ndryshojë. Po pra se e kuptova gabim. Sa më shumë forcoheshin marrëdhëniet njerëzore. Sa më shumë zhvillohej. Për shembull, kur shkojmë në një fshat të largët ne dhe shikojmë që të gjithë fytyrat janë njësoj. Çka kuptimi? Ajo të gjithë kanë një prerje. Morfologjia e njëjtë, po ajo ndodh edhe në vende të tjera të botës. Se kanë janë çiftuar vetëm me njëri tjetrin. Ato nuk mund ta them. Okej. Okay. Ose mund të ketë qenë ai i parë i fshatit që nis. Mund të ndodhi edhe kjo. Okej. Okay. Atëherë kjo është super pyetje. Tash i kalojmë nga një pyetje kot në një pyetje super plot. Bazuar në se ne këtë hapësirën e kemi shumë fiksim në emisionin tonë. Hapësirën. Këto gjitha fiksimi kishin ndërtar. Jo, hapësirën, pse çan hapësirën, nuk e ka njëri fiksim tjetër. Bazuar në planet e NASA-s dhe të SpaceX, që në të ardhmen do të çojë njerëz të jetojnë në planetet e tjera, le të themi në Hën ose në Mars, me të marrin Marsin. Po. A mendon se njerëzit do bëjnë një soj seks edhe atje? Nuk e di sa informuar jam me hapësirën, por do shkojnë do krijojnë një koloni atje. Për shembull, disa stile thot mund të jenë më të lehta nga që forca rëndësish është më e ulët në Mars, pa do të thënë më shumë. Nuk ka lidhje. Nuk kam ide, më thënë drejtë, nuk kam informacion. S'ke informacion. Për gjëra që nuk ke informacion. Po më se pristin të na jepshë një super kështu për këtë. Për gjëra që nuk kam informacion. Është super fare. Nuk spekuloj. Unë më do. Mbaruan? Tash sa filluam. Se këto janë këto që kam bërë këta, kur fillojmë bashkë. Tani këto fillojnë të tua. Atëre, një pyetje duket se kjo është bazuar në një libër që ke këtu mbaruan këto pyetje të këtyre. Pra. Edhe çfarë e pengon sepse nuk do të them ty, do të them Jacqueline-n tash, ma. Çfarë të pengon ty që të thuash që meshkujt shqiptar janë më të mirët në botë? Vet ata. Them me debat. Çfarë do të bëni të mirë që themi që jeni shumë të mirë? Sa ko dojeni ka që dobët, do themi që jemi dobët. Për shumë, nuk mendojnë që ti kërën... O, tani, unë që ka më gjuna sharja nga të gjitha, ka që të dëshpëruar unë në jetën time, në të këtë vite jetë. Ti nuk dukesh, farë. Nuk dukesh, farë. Jo, dukesh shumë mirë, seriosisht. Ka hepra? Ose unë kam kriterje të larta. Çdo person, për shumë, do knaqin në prezencën tënde. Jo, mos është të vërtetë. Faleminderit, po s'është vërtet. Por çdo person do të kënaqet nga jo, e di si mendoja unë, thashë unë mos, tash do të filloj të bëj moral, do bësh edhe nga këto feministët që kërkosh të sulmojnë çdo gjë që po që je shumë. Do ta bëj mbas kamerave. Okej. Dhe nuk mendon që ka shumë meshkuj shqiptar që mund të jenë shumë herë më të mirë, për shembull, le të marrim italianë. Ti ke qenë në Itali, unë kam jetuar në Itali, okay? Dhe normalisht atje nuk kanë këtë sens protektiviteti ndaj femrave që kanë shqiptarët. Po, pra ti nuk e do këtë sens protektiviteti. Nuk e dua se unë nuk jam. Shumë të më mbroj një të kush i mash. Të pa informuara. Dhe duhet të kuptojnë që nuk janë të brishta dhe nuk kanë nevojë të kenë dikë që i mbron gjithkohës, mund t'ja dalin edhe vetë. Nuk e ke parat filmin Toy Light. Marrëdhëniet duhet të jenë të barabarta. Nuk duhet të jenë mbrojtur nga askush. Ti shon personazhet të lagjit. Ai është Eduardi po ajo Bela. Okej. Okay. Ajo Bela ka nevojë që ai duhet të jem Bela, nuk duhet të jem Jacqueline, nuk duhet të mbroj nga askush. Po mirë, ti personalisht. Po ke marrëdhënie të barabartë, më burr, nuk duhet të më mbroj njëri, nuk jam foshnjë që kam dalë të më mbroj dikush. Jam adulte, dua marrëdhënie të barabartë, dua dikë që po kanë shumë gota për shkak kanë dëshirë që të përkëdhelen për shkak. Kanë një mashkull që është nevojshëm të përkëdhelesh duke qenë e vobekt edhe pa mbrojtur. Domethënë mund të jesh edhe Po në Shtetet e Bashkuara, duke qenë i pavarur edhe e zonja. Në Shtetet e Bashkuara, për shemb. Mirëmirë, në Shtetet e Bashkuara tash, po del një ka dal, domethënë para ca vite, para 10 vjetë, si bie, 10 vjet, 10 vjet më parë ka dal një super libër pra, ky që është Twilight, ku ka ikur viral, pra edhe filmi ka ikur viral, sepse kjo ishte një femër që ishte e brisht,
po sulmoi nga dikush tjetër dhe ky e mbronte dhe kjo që kishte dëshirë që ta mbronte ai. Pra në Shtetet e Bashkuara, imagjino në Shqipëri, në vendet si Shqipëria apo ç'ne kemi në pikërisht është se kemi lidhje në vendet si Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara. Pse duhet gjejmë ata për të bërë shembull ose pse shembulli atyre na çika perfekt? Për shembull, kanë dalë shumë, kanë do të them një video tjetër që ka ikur virale në Itali. Atëherë do të tregoj diçka. Ja ta them unë këtë. Jo, do ta them unë. Jo, do ta them unë, do ta them unë, do ta them unë. Vajzat dhe djemt janë individ, janë individ. Po të le ta thuash. Kur ne nuk i gjykojmë njerëzit nga organet gjinitale, po i gjykojmë si individ, si qenie njerëzore që japin kontributin e njëjtë në shoqëri, atëherë ne nuk do kemi e njëjta gjë. Ne japim kontributin e njëjtë, punon qytetar, punoj edhe unë, pse duhet më mbrosh ti mua? Patriarkati ju dëmton edhe juve, se edhe juve nuk ju jep të drejtë të qani asnjëherë, po duhet keni të gjithë kohë. Jo, kemi bërë një vox pop që meshkuj, burra, duhet cilni lekët, duhet të mbroni, po pse mor ju në herë, nuk keni nevojë të jeni të mbrojtur? Po pra, ose të mbështesni kokën diku? Po pra, po mbas kuintave. Mbas kuintave. Atëherë, po sikur ti ishit të lirë ta bëni kudo dhe askush mos të gjykonte që ti vesh një bluzë rozë. Shikon, në dhomën e tij. Dhe kjo ti të bën më pak burr. Jo, në domnë. Ti hoqe vetllat dhe kjo të bën më pak burr. Oh my god. Pra kishin mua drejtoja aty kamerës, po. Shiko. Po ne bashkë bisedojmë. Po ti vami bashkë, okay, po tash po shumë. Ajo që po, bëja. Sa të dorë mua, shiko. Në ha. Mos po po ska ta afrojmë shumë atë pyë më shumë. Afrimitet. Afrimitet. Edhe për shumë ajo që bëhet. Po për shumë, kur jenë në shpi, ke të rita të fikur edhe mund të ishtë të mbrosh në qaqaf, mund të shikoj njërë. Ka të vajzat e gra të marrin timonin e jetës të tyre në dorë, të kuptojnë që nuk janë të brishta, a i sa mendojnë që janë shumë fantastike, që janë të forta, të mund të bëjnë gjërat mrekullueshme, bashkë me partnerin e nuk tyre. Nuk mendojnë që kjo është një mendimi jot. Jo, mërë, nuk është mendimin, për shekuj të kanë thënë, për shekuj të kanë thënë që je brisht, je brisht, je brisht, nërko që ne nuk jemi fare të brisht, apo kur razi. Unë ja thash ma beti në fillim, që ka qënë të uta që drejton të vajzave dhe grave bonit që të doni, e dytë më të madhe në botë. Kemi fatin të jetojmë në një epokë ku ne mund të jemi që të duam, me pëse mund të bëhemi që të duam, po të jemi të brishta dhe të friksuara, s'ka kuptim. A ka goca me emër Teuta se? Ka. Ka. Dhe, kam unë shoqë. Teuta thotë nuk kanë absolutisht asnjë arsye pse të mos ndiejë kështu të fuqishme. Po unë mendoj që prapë edhe Teuta ka pas nevojë për një mashkull që ajo për këtë dele. Po pse mo ti nuk ke nevojë ndonjëherë për këtë dele? Mirë, po nuk ke ndonjëherë ta vesh vetëm i fuqishëm, po pse? Është e vërtet. Kush ta tha ty që kanë më shumë nevojë një vajzë dhe një burr? Po nga çfarë po shohim, nga çfarë po shohim? Kurrë që një fun janë gjithë çaraman. Po, janë gjithë që duan të përkëdhelen, lotë që ankohen, që kam të halën, lodha në pungë, a thune tjere s'lodhemi, lodhë gjithë të gjithemi, gjithë kemi nevojë të jemi të përkëdhelur, njeriu ka nevojë për të njëta gjëra, si burë, si grua, ka nevojë për vëmëndje, ka nevojë për dashuri, ka nevojë të jeti përkëdhelur, ku ka lidhje çfarë gjinie kam, ka penisin apo vagina, nevoja ti ka të njëjta. Pra, ti, a do t'jesh i përkëdhelur, a do t'shlirohesh njëherë, thuash. Shqyrë, si janë vetëm unë që duhet i bëjt gjitha. Si janë vetëm unë që... A e shafë se po e bënë? Po pra, se po t'pa njëri, a shkëtuar se po t'pa njëri. Duke shkesh. Pikërisht pra, nuk do doje ta bëje këtë gjë pa u dukur keq. Imagjinon atë për shembull Dominik Toretto. Përgjigjo pyetjes time, a do doje ta bëje këtë gjë edhe pa u dukur keq? Po do doja. Jo, do doja asnjëherë. Nuk do asnjëherë. Mos e merr. Nuk do të përkëdheli njëri. Jo, unë nuk do të merremi me mua dhe me ty, me fenomenin. Nuk do të përkëdheli njëri. Po ta them që në këtë rast unë po të bëj ty një pyetje të drejtë për drejtë. Ti nuk do fare. Jo. Ti nuk e ke as përkëdheli as. Jo, pra fare, unë jam shumë konservator. Ti gjithë ditën do të konservator. Zota nxjesh, zota nxjesh, as mos po ishte kushtin që fillon. Ku diti që sa kam hequr orë edhe këtu pa aktroj? Po sillem mirë, se ç'do bëj? Do të gjuaj, ba. E, do të them një super kështu. A i përshëmu, imagino Dominik Toretto, në Shtetet e Bashkuara, Dominik që eftesi gjithë shqiptarët, Vin Diesel, që luan Dominik Toretto si The Fast and Furious. Pra këtë, besoj kaq. Dhe unë i kam parë radhët në kinema, gjithmonë shkojnë, në punësisht të shkojnë që të shkojnë atë, e kupton? Dhe ashtu e imaginojnë ligji kompensimit, Freudi. Femrat shqiptare, mashkullin e vet. Ligji kompensimit. Pra një person që është ligji kompensimit. Ligji kompensimit. Që du me thënë ligji kompensimit? Që kur të mungon një diçka, e kompenson me një diçka tjetër, që të mbash e kulibër. Edhe femrat edhe meshkujt, shkojnë për të para të. Po pa tjetër. Se ashu a i pëlqen, qeros. Ligji kompensimit. Kur të mungon diçka, të të thosh me diçka tjetër. Dhe nuk e ul kokën ashtu. Nuk e siguri në vete, do një makinë luksoze që të bërë gjirë në vlog dhe të vjetë vetën i rëndësishëm. Dominik Toretto, të thoshte, ajde më përkëdhel pak leti, do të digje komplet filmi.
Unë mendoj kështu. Mendoj që ai ka edhe ca momente kur është i dashuruar, është puthur edhe ai dhe kolegu vet. Është ka raste që ai e ul po. Në filmi kanë dy momente romantike, që tregohet lobë, jo, mban fëmijën. Kjo të bën, kjo të bën më lehtë të identifikuar. Deri aty ku lejohet. Jo, jo, ti kundërshtove veten dhe pranove atë që thash unë. Pra po, edhe nëse je macho, ti ke nevojë që një moment të jesh i qetësuar. Do ishte abnormale mos ta kishe këtë nevojë. Për një moment. Mbas kamerë. Po edhe dy momente. Okay, edhe mbas kamerë, po prapë ekziston ai moment. Kur fiken kamerat. Prapë ai moment ekziston. Po ti ke frikë para gjykimit, pra desi më para. Personalisht? Jo personalisht. Ah, ti, përgjithsi, ai, pra, ai vini, ai. Po ti ke për meshkujt shqiptar, që duan të tregon. Ja, po. Tashi është një pyetje shumë që ka dalë virale në Shtetet e Bashkuara dhe kjo nuk mund të thuash dot që është pyetje kot sepse është pyetje shpëtitë fantastike tash. Po pse ka që kanë bërë ata apo se ka dalë atje? Ka 800.000, 2 milion, 3 milion sa shqiptar ka, gjithsesi. Dhe thonë që sa gjeni ka Jacqueline apo zot merresh me këtë? Tani ekziston sistemi binar, of course. Ata që na dëgjuan, ata që nuk, ata që po na dëgjojnë, sa gjeni ka, sepse në të shkuarën ose kur ne jemi rritur, sistemi binar që ka pa janë dy gjini, meshkuj dhe femër. Temi binar, pra. Kurse sot po thonë që jo, nuk ka dy gjini. Ka për shembull edhe Facebook kanë nxjerr other, kanë nxjerr tjetër, po, tjetër, tjetër. Pra çfarë po, sa gjini ka? Sepse siç e tham edhe disa herë të tjera gjatë kësaj interviste. Jo, se kemi thënë asnjë. Shoqëria po ndryshon, evoluon, shoqëria ndryshon, evoluon. Ne po jetojmë në epokën postmoderne kur ne i japim interpretim çdo fenomeni. Pra un kam lindur burr, por unë ndihem grua dhe unë do bëj ndryshimin e seksit. Në momentin që unë ndryshoj dhe jam bërë grua, gjatë kohës që jam duke bërë trans, pra po, kalimin, po, unë nuk dua të quhem as burr as grua, sepse unë mendoj që gjinia mua më përkufizon. Dhe unë dua të quhem queer. Sa quhet ajo? Queer. Ose unë nuk dua t'i jap asnjë përcaktim i vetes se kjo më qëndron ngushtë. Edhe quhen në epokën postmoderne ku ne interpretojmë çdo gjë dhe nuk ka më të vërtetë absolute, kjo qëndron mirë, sepse ne jemi në respekt të gjithëve. Por kjo epoka postmoderne, që nga një anë mua më pëlqen, por edhe s'më pëlqen, sepse ka zhdukur ca të vërteta empirike dhe absolute që duhet të ekzistojnë. Pra logjika nuk duhet të largohet. Logjika duhet të jetë aty dhe ne duhet të bazohemi mbi logjikë. Ti do të pyesë të gjuan? Po, kam pasur, nuk është e kam bërë. Do kam qish parë, po shikoj, po theme vete, qa është ajo, qa është ajo. Kam qish parë, po duke me dhe unë të shikë, ka mos vinë një itë, më qutë, më akuzoj. Po shikoja gjuën tënde, po nga që po flasim bashkë dhe, po shikoja që ke një të zez. Super fare, po zotë, sa po të kam shumë. Po emocionova shumë. Ke për tatuash atë? Po. Se nuk do të takohemi tash në këtë periudhë. Takohemi me kështu. Super fare. Pra, do të thënë ti thua që janë ta njerëz që ndryshojnë gjinin dhe këta thonë që ndryshojnë gjinin. Pra, këta shkojnë edhe ose me fol shqipçe pra, ose e presin ose e montojnë diçka. Po janë edhe ata që edhe se presin edhe se montojnë, thjesht nuk duan që ti t'i quash burr ose grua, sepse është shumë përcaktues sikur i vendos në një kuti pa vend për diversitet. Ora ku ka lindur ai? Ka lindur ai? Ka lindur ai? Kan marrë kështu, po, kan thon. Po ai thotë un kam gjithë të drejtën e botës, mos të quash mashkull, se un nuk ndiem mashkull, un ndiem queer. S'më pëlqen që të më vendosësh në një sistem binar, thot ai. Nuk ndiem. Un jam individ, thot ai. Okay. Nuk jam as burr as grua, jam individ. Dhe si till duhet të jemi trajtuar si individ, se nuk duhet të krijohen dasi. Un nuk kam asnjë lloj kështu as mos dali sikur. Deri diku është drejt. Diskutojmë. Jo, jo, mund të jetë shumë e drejtë, pra ai thotë që do hapim një gjinitë. Ne nuk e kemi këtë problem. Ne jemi mira e mira sheku i mbrapa këtu në Shqipëri. Pa merak. Unë dhe ti do kemi vdekur kur të arrin ato problematika këtu. Mos o zot, nuk do jemi. Do vizga vendi se edhe tim kemi në zemër. Po era ta vonë të vdekur. Edhe unë. Shumë mirë. E shikon që kujdesim edhe për ty, lëviza vetëm vetë. Faleminderit shumë. E shikon që ke nevojë ti për kujdesim, mos bëj kaq për mua. Sepse ti beson në bestytni, në të cilat unë nuk besoj. Bestytni? Por unë të respektoj. Besoj shumë në bestytni. Unë jo. Unë besoj shumë në to energjit. Energji besoj, po bestytni. Nëse kalon një mace e zezë, nuk mendoj që do vdes. Unë jam kthyer, jam kthyer, shikoj çfarë bëra, jam ne kaluar. Po shkoja për një vend me makinë, kaloi një mace e zezë. Tash më vetë, mua më kalove? E kthej makinën. E këtë dhe makinën më, në autostradë nacionale. Këtë makinën. Brava jo. Më e këtë makinën, gjo. Po ishte dhe orari që nuk ishte shumë makina atë. Mre, u këtë e mund. Mre, gjirën mbrapa, nuk për të këthyër, dërse ishte në autostradë. Jo, u këtë dhe mbrapa thash, do presa të kaloj një makinë tjetër. Po? Dhe, jo, seriosisht,
Dhe pesë të kalon një makinë tjetër dhe pasaj do shkojmë që ta haja ajo makina para. Perfekt. Okej. Okay. Them unë edhe sa po do ti që s'po dilte makinë tjetër? Ec. Okej, okay, nëse erdhi makina. Vura mbas asaj unë. Edhe thashun do ta hash, vjen keq, andaj këtheu po fillojam, po e ke pasur po ndihesha keq me makinën e shitur. Jo. Kjo makina ndroi ka dhe un dalova pasaj aty derisa erdhi makinë tjetër, kaloi ajo. Nuk e di se çka ka ndodhur me atë, po nëse ka ndodhur gjë, kërkoj falë që si përfundim. Nuk e di a ka vdekur apo jo ai. Unë shpëtova të paktën. Ti shpëtova. Unë shpëtova, kështu që ndroni rrugë kur shihni marrë të kuzë. Mund do të kapi dhe më vonë. Mos të kapi më ndaj. Mos të tash shiko, un po të them ti të shpëtosh ti. Nuk është çështë shkuar. Po unë nuk e kalova pra. Ndaj javës ti. Unë nuk e kalova. Nuk e kalova atë. Kështu që nuk mund të më kapi gjë. Okej? Mund të ketë ndodhur edhe një rast tjetër aty se ke vërë macën, se ke qenë lart makinë dhe s'kishe mundësi ta shihje macën poshtë. Atë unë them të kalojmë te pyetjet që na kanë bërë. Le të kalojmë të pyetjet që na kanë bërë nga Facebooku. E, po knaqemi me Zhakun? Me Zhaklinën, më falë, prija të pjesë në Zhakun. E, po knaqemi me Zhaklinën? Po knaqemi? Jepi një këshu një po! Edhe në shoj edhe një alë, shoj. E, seriosisht, po knaqem shumë. E, baj. Unë do doja shumë të kisha një mikesh. Si unë. Si Zhaklinë. Do kisha shumë dëshirë të kisha një mikesh Zhaklinë. Në jetën time, Doja shumë sepse ka gjithkohës mundësi për të mësuar gjëra të reja, për debatet e tjera. Okej, atyre, të fillojmë me pyetjet nga publiku. Sil thot, pyetej çik Zhaklinën që në ç'a moshe ka filluar pasioni për të folur për seksin. Shu sa mirë që lexoj? Shkon sa largë? Lexoj fare deri atë as që. Është ka shkruar në nuk e shoh fare. Zgjalloje çik, lutem që ta lexoj edhe. Po s'ka gjë të lexuar. Jo, un jam pas syze, edhe okay, nuk më duhen syzet. Vetëm zh. Mua më kanë thënë, kam parë syze dhe më kanë thënë. Po këtë beson ti, kështu që mos të marrim sysh, kështu që ta mbajmë këtë. Kam vajtur të shkoj sy, se kam marrë një palë syze që ti mbroj syt në kompjuter se punoj shumë deri në atë vonë. Vonë, punoj fort. Punoj fort. Po shihet ti kështu. Po luma jo gruaj të marrim mua. Që punon ti natën vonë deri në kompjuter. Edhe që do ta undo kujdes. Lumë si ajo. Po. Edhe gjë. Ku kam filluar unë të flas për edukimin seksual? Da çka deri në fund. Që vajta pash, vajta e kontrollova pra syt po të them. Po. Dhe, po jo pra, po prita syt deri në fund tash se s'po më lejon. Dhe më tha, ti më tha mua, je për dy gjëra, ose pilot avioni ose për sniper. Edhe të lëviz në vendin mos më se ka ca kështu njerëz negativ që na shikojnë edhe mos më. Vazhdojmë. Kur ka filluar pasioni? Kur ka filluar pasioni? Pasionin e kam pasur dhe mbas 30-tave, mendoj. Mbas 30-tave. Muzika. DJ. Atyre, një pyetje nga Zoti Culli. Culli. Amon lexoje këtë pyetje. Se edhe si po lexoj tash, po e kam bërë shumë të shkurt. Shumë të kështu. Cila ka qenë situata më e sikletshme në shtrat? Emja? S'kam pasur në erë. Situatë sikletshme nuk ka asje në shtrat, ba. Jepi. Ose edhe mund të ketë, mëse. Prangosësht në njerë, dhe mbetesh e prangosër atje. Po, unë kam pas këtë si problem njerë. Që kam okay, gjelën shumë. Dhe për një, po e them, tashin, ta din ata. Që bëni kujdes me prangat dhe gjithmonë bani afër qelësat. Dhe bëni shumë, shikon, bani afër qelësat. Është logjik. Është logjike. Dhe bëni kujdes gjithmonë do të jetë person që e njihni mirë se ju la aty të prangosh. Ajo është gjithmonë. Atëre Vis Lakmani, Zhaku, kush personazh i fas i ka shkruar gabim, famshëm të ka marrë në tel, pak më këtej akoma, në tel të bëj baj, kush është kjo nga Elbasani? Baj pyetje rreth seksit. Famshëm. Jo, ose personazhet e famshëm. Nuk i nxjerrim asnjë, mos i nxjerrim. Jo, po i takoj në studio televizive, s'ka nevojë të më marrin. Takon live edhe nuk ka nevojë. Okej. Okay. Që nuk është problem. Jan koleg, është e nevojshme. Samantha Vesh, sa herë në vit duhet të bëjmë seks? Kot fare. Samantha, sa të duash, sa të kesh mundësi. Jepi drejtim 3-4 herë në vit. Apo edhe çik Ilir Tirana. Për Zhaku. Ça efekti se Zhak, për Zhak, gjithmonë, Zhak i lutem. Ça efekti më bën mjalti me ara se kam dëgju lafe lart e poshtë që të bën të pam poshtën në shtrat.
ndoshta të pamposhtur jo, se do duan dhe gjëra të tjera, se nuk është eliksiri i gjatësisë në jetën seksuale, por të bën shumë mirë. I sugjeron substancat, jo, po substancat e tjera që janë kështu që për shembull, substancat që blejnë për shembull në farmaci, kështu këto gjëra, kështu që të qëndrojnë, jo. Po, i sugjeron të gjitha gjërat substancat e tjera pra. Nuk është se i bëjnë dëm. Cilsoje substanca? Silvi, të lutem, bëja këtë pyetje Jacqueline-s, se kam një hall shumë të madh. E, seriozisht, ta bëjmë këtë pyetje? Ta bëjmë. Ta bëjmë pas e pashu ta presim. Ti mos e të ta them. Buri im thot ka shumë qejf kur un jam sipër, por problemi qëndron që mua më merret fryma, thot, të lodhem shumë shpejt nga që pi shumë cigare. Pse në fakt është vërtet ka shumë fenomen që lodhen kur i bësin. Atëherë un dal cigare. Të lë burin thot apo cigaren? Mund t'i vesh të dyja, mund t'i mbash të dyja, mund t'organizosh me burin dhe me cigaren. It's up to you. Po ti thoja tash çfarë të bëj se ajo tash po të pyet tash po ti të bëj çfarë duash. Ka formula sakta. Do ta ndash burin, ndaje burin me motor, që një burr tjetër që që ka qef gjë tjetër. Duron më pak që të lë poshtë dhe ti e para hat. Ti thap tu ju që disa zgjidhi, zgjidh këtë duash. Shumë mirë po i thua në fakt. Çfarë do bësh tash? Do merresh ti fosha sa i bëj kështu jo, me jazzin e vetë. Secili bën. Është ajo që i kam thënë në që në fillim, që secili duhet të luftoj për veten e vet. Jo, secili zgjedh edhe në jetën e vet seksuale atë që i përshtatet. Pra unë nuk mund të vendos kush do ri poshtë apo lart, burri apo gruaja. Ai mund të jetë me shumë bark, në përgjithësi kur jam me shumë bark, thon të shtrihem se varet, lër cigaren në këtë rast. Vajzë dashur, lër cigaren, nisja vrapin. Bëj shumë ecë. Jo pak, po shumë ecë. Vrapin. Ato, kesh frymarrje. Hiq brumrat. Kat, bravo. Edhe ëmbëlsirat. Karbohidratet. Edhe gjërat e skuqura. Edhe alkoolin. Edhe që të kesh më shumë frymarrje, po. Edhe jesh në formë. Shikoj si një gjë të mirë që do vish në formë. U kënaqem. U kënaqem. U kënaqem shumë. Mjaftushëm. Sa keq. Ke parasysh kur mbaron ndonjëherë, ke parasysh edhe ti shtrihesh te edhe. Edhe ajo ndej edhe. Edhe thua. U kënaqem, ëh? Edhe ata jep. Shkoj, kam bërë një shkrim për këtë. U kënaqem. E kam bërë një shkrim për. Ose për shkak ata jep. E kam bërë një shkrim. U kënaqem ti thua. Edhe ajo thot, po pse sa nuk u kënaqe? E kam bërë një shkrim për këtë gjë. Nëse pyet ende a u kënaqem, o ke nevojë për terapi psikologjike? Është edhe formë, është edhe formë pozitivizmi që... për shkakun që u kënaqem edhe e ke vesh e bind veten që po kënaqesh. Ose duhet të kuptosh që nuk u kënaqem dhe ajo nuk do të bëj të ndihesh keq dhe do të thot po po u kënaqem. Duhet të punosh më shumë. Pra kur ti ke dushim, a u kënaqem, a s'u kënaqem, bie që s'u kënaqet, jo, jo. Ndryshe nuk do kishe dushim. Kur i thua për shkakun, u kënaqem, e kupton? E thua me gjithë bindje. Ti nevojë mund të thosh uf. Uf, domethënë ta nxjerrësh me çu pa thon fjalë. Me pas thirr. Me pas thirr. Publikun dua ta falenderoj që më mbështet, që më shkruan, që më duan, ata që më duan. Jepi. Edhe ata që s'më duan, që më komentojnë, s'ka që më komentoni, s'më krijoni trafik. Faleminderit edhe ju. Sidomos ata që më mbështesin edhe e kuptojnë realisht punën që unë bëj, dua t'i falenderoj jashtëzakonisht shumë se nuk i falenderoj mjaftueshëm, me thënë të drejtën. Jam gjithmonë aty me shpatë në dorë, duke kritikuar, jo kjo, jo ajo, ndërkohë që ndonjëherë duhet jam më dashur edhe të shpreh dhe unë mirënjohje. Show jon shpërndan vetëm pozitivitet. Dashuri vetëm. Dashuri. Dhe kjo gjë ndikoi edhe te mesazhi. Te ty, edhe te unë, edhe te të gjithë. Shikon. Fjalët më të mira dhe për ty. Na vendosni një kështu. Lushëm. Kënaqem shumë. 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 Okej, vendosni shpejt muzikën. Ora, do të kisni edhe juve më. Gocat. Ha? Gocat. Po ju më vë muzikëm se okej. Ma atëre. Dhe tash mbas kësaj super interviste që u kënaqëm shumë dhe besoj ju e dini që u kënaqëm shumë. Shumë. Dhe pak që u kënaqëm shumë. Shumësimo. Dhe tash do të ndjekim një insert short film, insert, insert. Po insert, në cilin do t'ju tregojmë se si duhet të vetë mbrojni në këtë ose
995, 996, 997, 998, 999, 1000. Po, e kam veten akoma në formë. Po, më mbaje më në vitet kur shërbeja në chat, se pa që ruaj kështë. Po. Shef është një kliente që do të konsultohet me një urgjent. Po, po, sile. Mirdita. Po, Mirdita. Mirë, si jeni? Mirë. Kam arë të konsultohet me ju. Po, hajde, urë. A mundem? Mos u shqetëso se do të zgjidhim çdo gjë. Kemi zgjidhur gjëra tjera shumë të mëdha. Shkoj, kam shumë frikë. Më thuaj. Ka një dy ditë është një person që më përmbjek, më çmendi fare. Nuk e njof, ma nuk e njof, po jam e friksuar nga gjithë të gjarje që kam gjuar për dhënime, nga thmime, Nuk e ndaluar në jetë i thuash pse po më ndjek? Kam ndaluar se higi unë, vjen aji. Ke frikë? Okay. Kam frikë, po të sam. Dhe thashtë, të vidha unë t'interesohem të pyet në një kurs dhe në mbrojtje, qa të bëj, si veploj. Po, ke ardhën në vëndin. Qërësi si nduart nga frika. Mos është qëtëso, ke ardhën në vëndin. Unë kam bërë shumë misione paqëruajtje në Çad, në Afganistan, në Irak dhe në gjithë specializimet që kam bërë jashtëtetit, gjëja kryesore që ne i sugjeronim gjithmonë klientëve është që t'i servisim për vetmbrojtje. Do më servisësh ti mua? Po, do të mësoj disa gjëra bazë në cilët ti të reagosh në rast që ne nuk do jemi. Fizikisht edhe po. Pastaj edhe këtu do kesh një listë. Ja, këtu ti kam bërë gati një listë. Por nuk ke nevojë që ti marrësh të gjitha dhe mjafton domethënë që të marrësh vetëm atë pepper spray, pra sprayin që kanë, i cili do të largonte një person që do të sulmonte. Do i ta blej tani? Po, edhe unë them që pastaj kur të vish sot mbas dite, se sot deri në orë. Deri mbas dite se do të fillojmë trajnimin? Po. Po, sot mbas dite. Më shqetëson, po më frikson akoma më shumë se sa më frikësuar. Je shqetësuar dhe unë të kuptoj shumë mirë. Ka plot raste të tilla ku ka stokja, okay? Dhe përveç pjesës që ne do të ofrojmë siguri, do të duhet të trajnojmë edhe ty, plus të shtojmë edhe këto pajisje që ti unë të sugjeroj vetëm Sprite-in pikant. Në rregull? Dakor. Nuk është e nevojshme që ti marrësh të gjitha që ne i kemi aty për klientët tanë. Në rregull? Dhe sot mbas dite të fillojmë të bëjmë një trajnim mbas dite për vetëmbrojtje në mënyrë të tillë që ti të ndihesh më e qetë. Gjithashtu unë do ta flas me stafin dhe do të shikoj ku kemi të lirë që të të mundësoj ty një mbrojtje të dedikuar. Faleminderit. Ikë edhe pa merak se kemi zgjidhur. Faleminderit, flasim mbas dite. Gjëra shumë të rëndë. Po marr numrin e telefonit tuaj nga. Po. Në rregull, merr numrin e telefonit dhe sot mbas dite në orën 4 se deri në orën 4 kam trajnime. Dakor. Në rregull, në orën 4 se kam trajnime individuale, trajnoj edhe rojat e ambasadës. Në orën 4 të pres, mirë? Dakor. Mirë, mirëpafshim. Mirëpafshim. Po. Dita. Hajde. Hajde, se me si po të prisja. Ke pasur më shqetësime? Shqetësime nuk kam pasur. Po. Me thëmë të drejtë nësot gjë që ditë së mora mati listën. Okej, po, më të lëbë që të mora. I mora të qipë. Vetëm sprejnë pikantë, okej, ja, bravo, sprejnë pikantë e paske marrë, shumë mirë. Shiko, o, më të zi gjëra personale. Jo, shkop gome. Ah, shkop gome, okej. Më rati një fikë. Mos! Është një zërë sigur. Jo, mos... Më rati një pistolet. Okej, tu tash i fillojnë edhe bëhet pak e frikshme. Këto, do t'i lëm pak... Okej, këtë mund t'a mbash këtej. Ja rushtë. Në regu. Më mendoj që tash i e shumë e sigur. Je shumë e sigur. Por unë them që gjimë kërësore njerë, të shkoj... Këton? Jo. Ti marrë më këto, të ti mbajë më këto, të ti mbajë më këto, po. I ke marrë me leja, apo i ke blerë? Me leja. U them që tashit të shkojmë edhe të trajnohemi pak për pjesën fizike. Mregu? Dakor. Okay. Cilat nga këto vegle do? Tashit mbajë këtë një me vetë, vetëm këtë mbajë. Këtë? Edhe... Okej, okay, mbajë edhe këtë, hajë. Jo. A, bravo. Hajde, shkoj. Atere, të sot do fillojmë me dy teknika kryesore për vetëmbrojtje. Gati. Mirë? Mirë. Tashi, të ashtu përshet e si loj,
dhe kështu të mësosh dhe do ndihesh më konfidente në rrugë. Rregull? Okay. Atëherë, teknika kryesore është që duhet të tentosh, pra, kur dikush të tentoj të sulmoj ty, të mundoj të kapi dorën, apo jo? Po. Atëherë, teknika e parë, mundohet të kapësh dorën? Dorën tënde. Po. Prit. Gjëja e parë që ti do të të shmangësh. Po, teknika tjetër. Mundo ta kapësh dorën? Kjo është kështu dhe duhet që të përgjigjesh në këtë formë. E kuptova. Okej, do bëjmë një provë tash? Ta bëjmë një provë. Nëre, atëherë, filloj. Unë mundohem të ka. Okej, kjo është shmangja që është gjëja më kryesore, bravo. Qof. Tash e dyta. Po, atë të ka pra që ta bësh lojën, ha. Bravo, shikon si mësore. Ja, ka që letë është. Tash i tjetra është kjo. Faleminderit shumë. E shikon që po bëhet më mirë. Bra. Tash i tjetra. Të to përsërit më kapësh. O. Ah! Bra. Kështu do ta bësh. E kuptove? E kuptova. Shumë. Po. Bra, kjo është gjatë më sot. Edhe një herë. Edhe një herë. Pa. Ah! Bravo, bravo. Shikon, shikon. Tash do ta bësh, do ta bësh edhe mua. Mundoj të kap, do ta kapësh dorën dhe apo alo të se e kuptove. Okej, tash. Do kalojmë këtu. Shpejt futi këto. Atëre, tash do kalojmë tek boksi. Do të përgatisim nga ana fizike. Mos u frikso. Po kënaqesh është kjo kanci. Tash, tu do mendosh, tu do mendosh, tu do mendosh atë personin që tash më përndjek. Ta përndjek. Që më vjen të nga mbrapa, që më çmendi. Bravo. Tash, unë se vizë si ndaloj e toj qa ke njërë, po ha, po shdo. O, po jo mua, më jo, tu, tu, ha, bra, ha, tu. Jepi, jepi, me të tuja. Jo, bravo, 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 por, je jo me shqenë me dhe me shumë. Bravo, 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 bravo. Okej, po prejtë, po prejtë, se na duhet e pa pa klienit e tjere. Na duhet e pa klienit e tjere. Bravo, të qërë. Për zotri, më falë, ku më da gjekë të personë? E të drejtë, e të u të djallë. Ja thasë, ma e thasë. Po, rosh, halim dhe. Kaj, po. Po, qërove? Po, sirje ti ma? Po, da gjaj jo, da gjaj jo, a? Ka le një lajmë të mirë, spinë ti të kalën si testament. Ooooo, po ti nga e di? Nuk be njërë sa, po t'ale fare këtë punë. Po, ndërë zanatë.